Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar televizionistë dhe mirë se erdhët në Repolitix në këtë të martë në mbrëmje ku do të vjojmë mbetemi në fakt tek situata politike edhe pse duket se gjërat më të rëndësishme në një farë mënyrë janë ezaruar edhe pse mund të ketë papritur si gjithnjë politika shqiptare. Megjithatë, ne do të kemi mundësi që në pjesën e parë të zhvillojmë një bisedë me zonjën Edit Harxhi, e cila ishte një prej kandidaturave për kryetare të Partisë Demokratike. Edhe pse nuk ka fituar, Edit Harxhi e ka lënë garën me zotimin se betejë e saj do të vijoj kundër ose përballë lulëzimit Bashës. A do të jetë Edit Harxhi përballë Bashës është pyetja që unë kam ngritur si pjesë e pjesës parë të emisionit. Në pjesën e dytë do të flasim për ato çfarë ka ndodhur sot në Bruksel me negociatë, nuk ka negociata, por duket se Shqipëria nuk hyn fare në këtë ngërç, por është një ngërç mes Bullgarisë dhe Maqedonisë Veriut. Fillimisht do të merremi me situatën në Partinë Demokratike, ku duket se po bëhet një analizë ku nga njëra anë Partia Demokratike deklaron masakrën si pasaj të zgjedhjeve të 25 prill, nga ana tjetër bën një analizë të detajuar të objektivit që nuk është arritur konkretisht nga përfaqësuesit e 12 qarqeve, pra në një farë mënyrë duke referuar votave de facto që ata kanë marrë në 12 qarqet e vendit. Por me zonjën Edit Harxhi do të flasim për këtë Parti Demokratike, çfarë pret këtë Parti Demokratike në shtator ku do të jetë dhe sfida e saj me parlamentin. Së pari uroj mirëseardhjen kënaqësi zonjë Harxhi. Faleminderit për ftesën. Nuk patëm mundësi në fakt edhe për shkak të agjendës suaj të ngjeshur ta bënim bisedën përpara garës, por megjithatë tashmë situata është më e qetë dhe ju ndoshta jeni më qetë, mund të na thoni se çfarë ndodhi në 13 qershor. Dhe në një farë mënyrë për të përgjigjur edhe atyre mbështetësve të Bashës për kritikëve tuaj që deklaruan se me 2% është vështirë të synohet marrja e kryetarit të Partisë Demokratike. Sipas jush, nuk arritet të ishit bindse 100% tek antarësia ose nuk arritet të ishit mjaftueshëm bindse apo ishte një garë e paracaktuar? 13 qershori nuk ishte një garë, ne nuk ishim garë në 13 qershori, 13 qershori ishte një ngjarje, kështu mund të perifrazoj. Nuk ishin as zgjedhje dhe as zgjidhje, faktikisht. Nuk mund të flasim për një garë, përsa kohë që nuk ishte barazi, përsa kohë që nuk ishte transparencë, përsa kohë që nuk ishte konkurencë. Ne ishim 4 konkurentë në garë, por pa konkurencë më brënda. Sepse mungonin elementet kryesor të barazisë në një konkurencë, që ti është konkurent. E para ne nuk kemi pasur as burime financiare, as njerëzore, as administrative, të gjitha këto janë përdorur nga kryetari i partisë, i cili priti momentin e parë për të rikonfirmuar në detyrë mbas një humbje me të vërtet shumë të rëndë, që unë ja dedikoj humbjen atij, natyrisht ju Partisë Demokratike. Dhe mungonin listat, janë afërsisht rreth më shumë se 28.000, sepse nga 75 në më falin, nga 106.000 në 75.000 nuk janë thjesht 28.000. Emra më pak. Unë mendoj që janë shumë më tepër sepse antarësia e Partisë Demokratike ndër vite është shumë e madhe dhe këtë vit po çini njerëzit të cilët kanë shkuar të votojnë nuk kanë votuar ndoshta prej 15 vitesh, prej 20 vitesh Parti Demokratike dhe kërkuan që të votonin këtë radh duke parë frymën e ndryshimit, atë frymë që unë fillova të mbjell tek antarësia e partisë. Dhe ishte një numër shumë i madh, po jap vetëm një shifër që të kuptoni a ka pasur garë apo jo. Në Korçë, Korça është një nga qytetet me antarësinë më të madhe. Afërsisht antarësia e saj e përgjithshme në këto kohë, në të gjitha kohët ka qenë 5000 antarë. Dhe aktive, antarësia aktive janë diku te 3300 antarë. Listat që shkuan nga qendra në Korçë atë ditë kanë qenë 2000 antarë gjithsej. Pra, afërsisht 1200 antarë që kanë qenë të hequr nga lista. E dyta, nga ky 2200 antarë kanë votuar vetëm 2000 antar kanë votuar vetëm 630 antar. Po të merrni të përgjithshmen është diku tek 11.9% e asaj totalit të 3300 antarëve që kanë në përgjithësi Korçë, që janë aktiv në Korçë. Po pse tjetër të shkuan, sepse e dinin që nuk ishte garë? Jo, njerëzit shkuan të votonin, ata të cilët nuk ishin në listë dhe nuk u lejuan të votonin. Ju po thoni që ka pasur shumë raste që... Ka pasur shumë raste të cilët, ata të cilët mungonin nga lista të shkuan në listë, shkuan për të votuar, ata nuk votuan dot, të tjerët të cilët ishin në listë, duke parë dhe situatën e Korçës që ka qenë shumë e tensionuar,
për faktin sepse kryetari I partisë së Korçës dha dorëheqjen disa javë përpara zgjedhjeve, sepse ishte antar I listës dhe mbasi zoti Basha kishte premtuar disa herë në kryesinë e degës në Korçë që kryetari I degës do të jetë I pari në listë në zgjedhjet e ardhshme, ai nuk e mbajti këtë premtim për të dytën herë radhazi dhe zoti Mano përfundoi numri 7 në listën e Korçës. Kështu që Korça pati një reagim shumë të fortë sepse është e pamundur që ju të çoni Korçës dikoj që nuk është nga qyteti brenda, por që në kryet listës të është dikoj që është jashtë qytetit. E para dhe e dyta mbasi ke premtuar që do të jetë kryetari I degës, nuk e mban premtimin për çatën herë, kështu që dhe ata korçarë të cilët ishin në listë, antarë që ishin në listë, nuk dëshiruan që të votonin sepse duke që nuk kishte garë. Përsa s'kishte garë në listën për deputet Partisë Demokratike, nuk mund të kishte garë. Gjatë, zoja Harxhi, ju besoj keni ditur se edhe zërat kanë qenë mjaftueshëm edhe mediatikisht para garës që theksonin se nuk ka garë një farë mënyre kryetari I Partisë Demokratike, ashtu si që ka vepruar në 2017-ën, madje edhe në 2013-ën kishte sinjale që ka bërë të njëjtën gjë, sigurisht në 2013-ën nuk ka qenë kryetari I Partisë Demokratike, por ka qenë I mbështetur nga zoti Berisha në një farë mënyre me heshtjen e tij dhe ka qenë shumë e vështirë për rivalin për të garuar. Ju të gjitha këto I dinit. Jo, se hyt në garë. Zoti Denis, unë nuk është se nuk e dija, natyrisht listën nuk e dija që ishte një masakër e vërtet me listën e antarëve të Partisë Demokratike. Dëgjoni, këtu është mohuar e drejta që është antistatutore, është një nga pikat kryesore të statutit të Partisë Demokratike, drejta për të zgjedhur, për të zgjedhur dhe për të zgjedhur. Është muhuar e drejta mira dhe mira antarve, kuptoni, këtu nuk flitet për 2, 3, 4, 5 njërës, këtu flitet për mira antarë, unë po flasë për 30.000 antarë, më shumë se 30.000 antarë, nuk e kanë pasu këtë dhe drejtë, ju është muhuar e drejta. Dhe pikrish për këta, kjo nuk ishte gjithë shka që ne e dinim, apo unë e dija, dhe natyrisht duke pasur parasysh që kjo, natyrisht kjo do mund shkonte në gjykatë shumë përpara, në qoftë se ne do dinim që I është mohuar e drejta antarëve të Partisë Demokratike për të votuar. Kjo është diçka që ne nuk e dinim dhe unë nuk e dija personalisht. Unë dija natyrisht pamundësinë për një garë të barabartë, megjithatë unë hyra me idenë që duhet patjetër të tregojmë një film morali në të gjithë këtë histori kaq të gjatë politike, jo vetëm të Partisë Demokratike, por të partive politike në të cilat është një teren krejtësisht maskilist me një tokë të zanon, mund të themun, një tokë të zaptuar nga një grup politikanësh, të cilët nuk shkulen nga politika, sepse si në opozitë, ashtu edhe në qeveri, ata e shohin politikën si një mjet për të majmur politikisht, financiarisht politikisht. Dhe natyrisht dikush duhet të dalë përballë, duhet të tregojë një fije morali në këtë vend. Dhe unë pikrisht dola për këtë, guxova ta bëj këtë gjë, guxova të dal kundër tyre. Tash ju në fillim fare më thatë është 2% dhe ka zëra që thon 2%. A e dini se sa është sot Giorgia Meloni? Giorgia Meloni sot është në vendin e parë, diku me 30% në skenën politike italiane. E ka filluar me 2% partinë e saj. Jo, absolutisht që unë uroj që rruga juaj të jetë sa më gjatë. Kjo është një betejë. Edhe pra të që ju thatë që partitë politike ka nevojë edhe për... Pa tjetër. Kjo është një betejë që sa po ka nisur. Sigurisht, por... Dhe ka raste pa fund, por kjo... Do dojë mbetë shim pak të gara. 2% që nuk është 2% qim, 2% që është 2% që Lulë Zimbasha dëshëroj që ta vendoste vetë me duar të ti për një rival. Këtu e kisha pyetjen, sepse përveç çështjes së listës, ju mendoni që gara ka qenë e parapërcaktuar edhe në përqindje, pra, sepse kam dëgjuar edhe kam bërë disa emisione, zoja Harxhi, kam dëgjuar shumë eksponent, eksponent Partisë Demokratike, që më kanë thënë dhe jam surprizuar dhe duat kuptoj që farë ndonë në atë partijë. Ka thënë që edhe në 2013, edhe në 2017, se po të shohësh edhe në 2013-ën zoti Basha ka 80%, duke si ky 80% që është nuk i ndahet, ose është kaq i suksesshëm në parti, ose diçka nuk shkon. Pra, thënë troç, a u mbushën kutit në 13 qershor në favor të Bashës? Nga ato informacione që ju keni? Po, absolutisht po. Kam atje mund t'ju jap fakte, në qytete të ndryshme, në Durrës, vëzhgusim nuk pranoi që të nënshkruaj proces verbalin, as të marri pjesë në numrim, sepse kishte parë gjatë ditës shkelje shumë të mëdha. Në Matë ka pasur, po njësoj në Dibër, ka
edhe sot e kësaj dite kam informacione që ka ndodhur njëta gjë në Kamës për shembull, e kam me audio të gjithën këtë proces. Jam e sigurt që zoti Shehaj ka shumë më tepër se un, po ndoshta ai ka zgjedhur që të hesht për momentin. Po zoti Shehaj, pse hesht? Po nuk di t'u them, ndoshta për arsye të një konformizmi të momentit, por ndoshta edhe sepse mund të doj që ti përdori më vonë të gjitha këto detaje, po e di që zoti Shehaj ka pasur shumë më tepër informacion. Të paktën kjo më është thënë nga shtabi i zotit Agron Shehaj. Mes dy kandidatëve të tjerë, zonja Harxhi, ju dukeni sikur e keni realisht atë mërzitjen, marazin se çfarë ndodhi, sepse kam dëgjuar edhe zotin Kadilli që po e ka marrë thjesht, pra ndodhi ajo që ndodhi, Bashën kryetari, zoti Shehaj nuk ka heshtur në një farë mënyrë. Pra, duket sikur... Zoti Basha sot është kryetar i 30 mijë antarëve. Me gjitha dhe, ju e njifni si kryetar të Partisë Demokratike? Dëgjoni, ai është një kryetar de facto, por ai është, nuk është një kryetar de jure. Për arsye, sepse ato të ashtu quajtura zgjedhjet të 13 qershorit vuajnë nga legjitimiteti i tyre. Nuk është një kryetar de jure që do të thotë është një rezultat që do mund të atakohet në gjykat nga grupimi juaj? Këtë do ta shohim ditën e vëllim, nuk mund t'ju them, por natyrisht që grupi për PD-n ka qenë shumë i zëshëm që ditën e parë mbas zgjedhjeve, ne kemi dalë të gjithë bashkë në një konferencë shtypi disa ditë, dy ditë mbas zgjedhjeve dhe kemi dhënë gjetjet tona. Nuk është vetëm çështja e listave, nuk është vetëm çështja e burimeve, nuk është vetëm çështja e vëzhgusve. Ne nuk kishim antar komisioni etj etj, vëzhgusit tan u keq trajtuan shpesh herë. Nuk është vetëm çështja e njësisë numër 4 apo e njësisë numër 8 në Tiranë ku votimi ishte 118%, e kuptonin çfarë më thon, apo 100% në njësi numër 4 në Tiranë. Dhe për pjesën tjetër të Shqipërisë thuhet që janë larguar demokratët, prandaj është 12% apo 30% kukës has tropoj, që është qendra e Partisë Demokratike. Dhe për pjesën njësi numër 8 nuk thuhet, nuk kanë hikur shqiptarët, nuk kanë larguar shqiptarët votuesit e PD-s apo njësi numër 4 në Tiranë. Kjo ka ndodhur, kjo ka qenë masive. Unë mendoj që ata kanë qenë të përqendruar në mënyrë të drejtë për drejtë e Tirana, duke pasur parasysh Tiranën. Tirana është një pull i madh, është një bazen i madh votash. E para dhe e dyta, duhet kemi parasysh vetëm strukturat, si strukturat Partisë Demokratike janë diku tek 1500-2000 antarë, që janë pjesë e strukturave aktive. Dhe këto struktura janë të vendosura nga zoti Basha. Ne nuk kemi pasur zgjedhje. Partia Demokratike nuk ka zgjedhje për një kohë shumë të gjatë. Po të shifni statuset e sekretarëve të degëve, statuset e deputetëve të listës, apo statuset e kryetarëve të degëve, ditën e votimit ishin gjitha votoni Lulzim Bashën. Mos them më pas që u votua kudo me fotografinë e liderit suprem, si në kohën e komunizmit. Pra, të gjitha këto janë shkelje shumë të rëndësishme, por shkeljet më të mëdha janë shkeljet statutore. Shkeljet statutore të cilat fillojnë nga e drejta për të zgjedhur dhe për të zgjedhur, nga mosdhënia e një vendimi i psenelezit deri sot, një vendim të shkruar për largimin nga gara, për jashtimin nga gara, tek çështja e listave, sepse listja është çështje statutore. Çdo antar ka të drejtën që të votojë, ka të drejtën të zgjedhë të zgjidhet. Ja këtu jemi në një shkelje statutore. Ne kemi shkelur kushtetutën tonë, por ajo më e keqja është që ne nuk kemi kushtetutë. Sepse statuti i Partisë Demokratike është regjistruar për herë të fundit në vitin 2005 në gjykatën e Tiranës. Mora vesh që ky statut do të rregullohet në kuvendin e Korrikut. Nuk është e sigurt. Thuhet në vendimin e kryesisë thuhet mund të ketë ndryshime statutore. Mund të ketë. Por edhe mund mos ketë. Po edhe mund mos ketë. E para unë nuk e kuptoj se për çfarë duhet të ketë ndryshime statutore. Tani me shpejtësi dhe ndryshimet statutore nuk bëhen për një periudhë 1 muajore në verë, do një grup pune të madh sepse mund të ketë ndryshime statutore alternative, siç kemi paraqitur ne një statut në vitin 2017, dhe nuk arrit të kuptoj urgjencën e madhe e para për të bërë një kuvend kombëtar. Se çfarë mund të ndodhë, sepse themi tek ajo që çfarë mund të ndodhë me këtë kuvend? Çfarë është kjo, është një përpjekje e Lulzim Bashës për kundrejt kundër dhe kritik, apo është një përpjekje për ta reformuar Partinë Demokratike? Unë jam munduar këtë gjithë ditë që të shoh për te statutit Partisë Demokratike. Dhe shoh, duke qenë se jam një njohës e mirë e statutit, sepse kam punuar për të, për këtë statut në 2017-ën, vere diçka që tek neni që flitet për kompetencat e kuvendit kombëtar, apo mbledhja e kuvendit kombëtar, aty thuhet që si rregull neni kryesor që flet për këtë thuhet si rregull mblidhet një herë në 4 vjet. Pra deri aty janë kujdesur mjeshtrat
të cilët kanë bërë këtë statut që kanë vendosur fjalën si rregull, pra mund ketë përjashtime të këtij rregulli. Prandaj unë nuk mund ta quaj antistatutor mbledhjen e kuvendit, pavarësisht që është i arsyeshëm dhe duhet shpjegohet. Me çfarë shpjegohet? Nuk mund shpjegohet me pikën 2 të vendimit të kryesisë partisë që është masakra zgjedhore. Po. Sepse të informohet kuvendi për masakrën zgjedhore, sepse ne kemi një absurd tjetër, Denis. Absurdi tjetër është që vendimi numër 2 i kryesisë në datën 18 thotë që do informohet kuvendi për masakrën zgjedhore, por analiza zgjedhore do të bëhet deri përfundon në 30 shtator. Atëherë çfarë do të informohet kuvendi në datën 17 korrik? Se bëhet te korrik. Se bëhet në 17 korrik bëhet vetëm dhe vetëm për të bërë spastrimin e radhës. Cili është spastrimi? Spastrimi i radhës i Këshillit Kombëtar. Pra, zoti Basha nuk merr përgjegjësi për asnjë moment në asnjë. Po pse do ta bëj spastrimin Këshillit Kombëtar ku ja në atë Këshill përveç Shëbujar Nishanit e gjithë pjesa tjetër është proati. Jo, s'është ashtu. Jo, nuk është ashtu. Të paktën nga ato që kemi luajtur. Nuk është proati. Nuk është pro zotit Basha, pjesa tjetër e Këshillit Kombëtar. Megjithatë duhet ju them edhe ata që janë pro zotit Basha, zoti Basha nuk ka të drejtë sepse kjo është antistatutore. Kjo është pika kundër statutit që bie ndesh me statutin. Këshilli Kombëtar, në nenin për Këshillin Kombëtar dhe organet drejtuese të tij, ka një mandat 4 vjeçar mbas statutit. Po. Dhe pikrisht këtu është shkelur statuti kur flitet për një nga pikat e kuvendit që kuvendi do të rifreskoj dhe do të rizgjidhet Këshilli Kombëtar. Nuk mund zgjidhesh Këshilli Kombëtar kur ka një mandat, ende s'ka përfunduar mandatin 4 vjeçar e para. E dyta, cilët janë për çfarë arsye bëhet kjo? Kjo bëhet për të fshehur vetëm përgjegjësinë që ka zoti Basha për garancitë që ka dhënë për mbrojtjen e votës disa ditë përpara zgjedhjeve të 25 prillit. Ajo fjala e madhe masakrës elektorale, masakrës zgjedhore nuk është gjë tjetër vetëm dhe vetëm një skemë e zotit Lulzim Basha për të rikonfirmuar si kryetar partie. Sepse ju besoni që Basha i ka humbur zgjedhjet në mënyrë të ndershme, kuptimin që nuk ka patur trafikim votash andaj këtij. Dgjoni, ka pasur tjetërsim të votës së shqiptarëve, por jo ditën e zgjedhjeve. Përpara ditës së zgjedhjeve, me të gjitha mënyrat, me paratë tërmetit, me paratë me Covidin, me patronazhistët, me tendera, me gjithçka tjetër. Dhe kjo është e padiskutueshme që kjo qeveri ka bërë të gjitha këto. Por kjo është bërë deri ditën para zgjedhjeve. Dita e zgjedhjeve ka qenë ditë model. E thonë edhe raportet ndërkombëtare. Tani, po të lexoni dy raportet e fundit, që është ai i Odirit ose po e Odirit. Raporti paraprak, dhe raporti i dieshëm, që është dhe raporti i Këshillit të Evropës. Po të shihni të dy raportet, do shihni që ka qenë zgjedhje normale, brenda standardeve. Ka pasur që ka Shqipëria, brenda kushteve që ka Shqipëria natyrisht. Administrata është përdorur, dhe të gjithë dimë që administrata është përdorur. Janë përdorur burimet financiare të administratës gjatë periudhës, burimet publike pra, shërbimet publike gjatë periudhës para zgjedhjeve që normalisht nuk duhet përdoren sepse ndalohet me kod zgjedhor, por askush nuk është ngritur të bëjë bubu ato ditë. Apo të çoj ta çoj që është në gjyq që ato ditë, ta çoj që është në prokurori që ato ditë. Por u dha garanci që vota e shqiptarëve është në kuti. Zoti Basha ka dalë ka thënë vota e shqiptarëve është në kuti. Dhe un garantoj ka thënë votën e shqiptarëve. Dhe në fund fare ai del dhe thotë që ka pasur një masakër zgjedhore, kur kolegji zgjedhor nuk ka dhënë ende absolutisht asnjë përfundim që të vërtetoj masakrën zgjedhore e para. Shof ndërkombëtarët, bashkësi ndërkombëtare, pavarësisht gjitha ankesave që mund të kenë demokratët për bashkësi ndërkombëtare, që shumë prej tyre mund të jenë edhe të qëndshme, unë e kuptoj, për arsye se kanë edhe 8 vjet në opozitë, sepse ka është ngritur, është rritur edhe një lloj fryme, një frymë e cila nuk është aq pro-amerikane dhe pro-europiane në vitet e fundit, për arsye edhe të pakënaqësive të brendshme, mundohen të përdoren pakënaqësitë brendshme për çështje të tjera. Dhe natyrisht unë e kuptoj demokratët me pakënaqësitë që kanë, por ne nuk mund të fajsojmë ndërkombëtarët, sepse ata shkojnë dhe miratojnë zgjedhjet. Kur zgjedhjet janë humbur, zgjedhjet e 25 prillit i ka humbur Lulzim Basha. Vetëm ai apo edhe ti? I ka humbur Lulzim Basha dhe askush tjetër, dhe ai nuk mund të fajsoj Këshillin Kombëtar, as kryetarët e degëve, as kryesitë e degëve, as sekretarët e degëve dhe as koordinatorët politik që ai ka caktuar. Është krejtësisht përgjegjësia e tij dhe ne demokratët, ne të djathtë nuk kemi përgjegjësi kolektive. Ne kemi vetëm përgjegjësi individuale. Zonja Harxhi, vetëm do doja, meqense po flasim për faktorin ndërkombëtar, ju bëm përshtypje që nuk ka deri tani një reagim nga ambasadat amerikane për rizgjedhjen e zotit Basha. Kemi patur vetëm një reagim të ambasadorit Soreka, por jo të ambasadores Yuri Kim. Çfarë si e lexoni ju këtë, duke ditur që zakonisht ambasadori është mjaft e ndjeshëm në raport me sidomos me dy partitë më dha.
Dëgjoni, un nuk mund të them vetëm për këtë rast, un e them në përgjithësi që ne aktualisht kemi një ftofje Partia Demokratike apo kupola e Partisë Demokratike drejtuese. Drejtuesit e Partisë Demokratike kanë një problem aktual, që lidhet jo vetëm me ambasadën amerikane, por edhe me përfaqësi të tjera diplomatike. Por natyrisht, besoj. Po, po natyrisht ambasada amerikane, është më kryesorja për mua, sepse ne jemi parti euroatlantike, ne jemi parti që jemi produkt i pastër i një revolte qytetare në 90-ën, e cila është mbështetur plotësisht nga nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga Bashkimi Evropian, nga BE-ja nuk ishte në atë kohë, por nga Evropa në përgjithësi. Dhe po SHBA-ja është udhërrëfyes jon në të gjithë lëvizjen që kemi pasur në 30 vite, një këtë lëvizje antikomuniste. Çfarë ka ndodhur? Pra është një problem që amerikanët e kanë me Lulzim Bashën, e kanë me Partinë Demokratike, e kanë me Sali Berishën, me kë është problemi zonja? O zoti Mingën, unë nuk mendoj që ka të bëjë me vendimin e 19 majit. Apo 19 maj ka qenë data e zotit Berisha. Mirë, do dy pyes pak më vonë. Nuk mendoj që ka të bëjë lidhje me vendimin. Shtetet Amerikës me Lulzim Bashën. Pikërisht këtë dua t'ju them. Nuk mendoj që ka të bëjë me vendimin për nxjerrjen vendimin e sekretarit Blinken për nxjerrjen në gratë zotit Berisha. Po. Sepse amerikanët din t'i ndajnë dy gjërat dhe ju thash, Partia Demokratike është produkt euroatlantik, i pastër euroatlantik. Por unë mendoj që kjo histori e kësaj ftohje ka nisur shumë herët. Ka nisur që me djegjen e mandateve. Po. Ka nisur më pas 2019 në brapo. Apo ka nisur me çadrën fillimisht, më pas me 2019-ën, me djegjen e mandateve, ka vazhduar pastaj me mos futi në zgjedhjet e 30 qershorit të 2019-s dhe ka vazhduar gjatë kësaj periudhe deri tani. Dhe natyrisht këto të fundit, ngjarjet e fundit edhe 25 prilli dhe historia, kjo histori e të zgjatur e këtyre masakrave zgjedhore, unë e kuptoj që qeveria e Diramës do bëj gjithçka që është edhe kriminale për të mbajtur votat. Po urdhëro zotri, në qoftë se keni fakte, çojini përpara gjykatave, prokurorisë apo çojini institucione të tjera ndërkombëtare. Në vitin 2001 dhe në 2003 ne kam theksuar disa herë në zgjedhjet e këtyre dy viteve, zoti Berisha ka përgatitur një dosje dhe Partia Demokratike kanë përgatitur një dosje voluminoze 300-400 faqe që është dërguar gjithë përfaqësive diplomatike në atë kohë. Unë sot nuk kam parë asgjë. E para nuk ka asnjë gjë transparente, sepse ne jemi një parti që dhe programin elektoral nuk e bëjmë transparent. Unë kam kërkuar programin elektoral dhe s'ma ka dhënë njëri. Sepse ishte publikuar, le më të bëhen publike faktet që ata kanë çuar në KQZ apo në kolegjin. Zonja Harxhi, ju është e famshme një deklaratë juaj në raport me Lulzim Bashën ku ju i kujtuat atij se ai nuk shkon dot në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është një deklaratë që qëndron edhe pas zgjedhjeve? E para nuk ishte një deklaratë që vinte si reagim ndaj një rivali, ndaj një rivali në garë, në atë garë që nuk ishte garë, por ishte si pasoj e përvojës time diplomatike, dhe në 4 vitet e fundit, zoti Basha nuk e ka vizituar Washingtonin, ka pasur dhe ftesa të drejtë për drejta, nuk e ka vizituar, dhe si pas informacioneve që unë kam, që natyrisht janë informacione të mia personale, dhe si pas natyrisht të deduksioneve që unë bëj, analizave që unë bëj, zoti Basha ka problem, unë nuk mund të them që zoti Basha ka problem të uthtoj se turist që e Bashkuarat e Amerikës, jam e sigur që ai mund të uthtoj se turist, mund të jetë i lirë për këtë, por nuk e di se sa mund të uthtoj ai si kryetari i Partisë Demokratike aktualisht. Në ç'kuptim, mund ai zbërtheni pra nuk mund të them më tepër sepse nuk kam informacion më tepër. Që do thotë ai rrezikon dhe ai të jetë një person në listën e SHBA-s apo jo? Këtë nuk e di. Këtë nuk di t'ju them. Por këtë nuk mund ta mendsoj absolutisht. Dhe nuk do të dëshiroja që kryetari i partisë time të ishte në listën, të ishte në një listë non grata, në listën e presidentit Biden. Nuk do ta dëshiroja kur. Pavarësisht se kush është kryetari i Partisë Demokratike, do të ishte shumë e rëndë për partinë. Megjithatë, duhet ju them këtë gjë që u bë rreth një muaj që është bërë kjo deklaratë, unë ju them hapur, nuk është deklaratë kundër një rivali, është një deklaratë të cilën unë e kam bërë si pasojë një pyetje si një gazetari në një media tjetër. Dhe unë u tregova shumë me çlirët që të them që mua nuk më vjen mirë si antare e Partisë Demokratike, si një diplomate. Të kuptoj dhe të mendoj që kryetari i partisë time, që mund të ishte kryeministri i ardhshëm i vendit,
nuk ka shkuar në shtetë bashkuar, nuk ka vizituar SHBA-n. Është normale që përpara se të bësh një garë elektorale, siç ishte 25 prilli, që ishte një garë shumë e rëndësishme për të gjitha palët, po për Partinë Demokratikë ishte më rëndësishme, mendoj unë, sepse Edi Rama i kishte bërë dy mandate, të duhej të vizitoi Washingtonin. Dhe unë nuk e pash këtë gjë. Kjo mungesë vizitash, zonja Harxhi, sipas jush, vjen për shkak të kësaj linje që ju e shpret, nuk i ka përqyer SHBA-s me heqjen e me largimin nga parlamenti, apo edhe për shkak të një problematike që u ngrit zotit Basha që lidhej me të ashtuquetur në afer të lobimit të rus. Me sa di unë, afera është mbyllur në Shqipëri me një vendim të gjykatës. Patjetër, nuk ka. Gjykata, por çështja mund të jetë e hapur andej, nëse synon interesat amerikane. Jo, mund të jetë e hapur, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe me sa di unë ka qenë e hapur më parë, por nuk e di se çfarë ka ndodhur. Pyetja, a ka qenë ajo një çështje problematike për Ulzim Bashën apo? Patjetër, absolutisht. Dgjoni, lobimi nga në çfarëdo lloj forme, me para, e cila implikon presidentin në detyrë, pavarësisht se kush është presidenti, në atë kohë ishte presidenti Trump, ishte thjesht një fotograf për një fotografi, por implikon të presidentin në detyrë, dhe sidomos ajo çfarë u tha në media, sepse unë nuk ditë më tepër, dhe ajo çfarë u publikua nga mediat, që ishte diçka e lidhur me lobime që vinin nga burime të panjohura, apo burime të cilat natyrisht nuk janë të pëlqyera për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe për vende të tjera evropiane, kuptoni? Natyrisht që do përbënte problem të madh për një president në detyrë. Dhe institucionet lisbatuese të Shtetit Bashkuarat Amerikës nuk janë shaka. Ato natyrisht veprojnë në çdo moment. Mbi të gjitha, unë sot i drejtohem zotit Basha dhe e pyes. Është në fara, që është Departamenti i Drejtësisë. Është deklaruar edhe sot po të hyni në fara. Me firmën e Lulzim Bashës, është bërë një kontrat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për një kompani robuse, në atë kohë 675.000 dollarë. Lobim për Partinë Demokratike. Më falni, për çfarë është lobuar gjë për Partinë Demokratike? Se unë s'kam parë në i lobim që Partia Demokratike të ketë edhe si punë një vizit. Pyetja juaj është ku janë këto para? Pikrish pra, e para ku i ka gjetur zoti Basha këto para? Po. Dhe e dyta është, për çfarë kanë shkuar, ku kanë shkuar këto para? Se unë nuk shoh lobim. Lobim unë shoh e dini kur kryetari i partisë time me gjithë një pjesë të mirë të grupit parlamentar të bëjnë nga një vizitë në muaj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ato i quaj lobimun. Në qartë. Po mos vizitosh Washingtonin 4 vjet nuk është lobim. Dhe ju prapë do t'ja bëni këtë pyetje Bashës, edhe pas gjeleve. Jo, pyetja është se ka një gjë shumë të rëndësishme dhe besoj edhe për ata naiv që mendojnë që nuk është thelbësore marrëdhënia me SHBA-n, dhe nëse Partia Demokratike e ka këtë problem që tashmë vijon prej muajsh, marrëdhënia me SHBA-n është esenciale për Partinë Demokratike, është esenciale marrëdhënia me SHBA-n. Sot keni parasysh ishte dita, ishte përvjetori i datës kur James Bakery, kur James Bakery, sekretari Baker, vizitoi Tiranën për herë të parë. Unë kam pas një emocion të jashtëzakonshëm ditë si fëmijë që kam qenë, si e re që kam qenë atë moshë. Ja, jo fëmijë, pikërisht 30 vjet më parë, sekretari i shtetit Baker qëndroi me popullin shqiptar në sheshin e Skënderbej dhe tha: "Ju jeni me ne dhe ne jemi me ju. Shumë gjëra kanë ndryshuar që nga ajo kohë dhe ne jemi përsëri në një pikë kthese, por një gjë mbetet e njëjtë. Ju jeni me ne dhe ne jemi me ju", thot Yuri Kim, drejtuar popullit shqiptar. Dhe një shprehje më e famshme e James Bakerit, në atë kohë sekretarit Baker, ka qenë "Freedom works, freedom wins". Liria fiton. Dhe unë këtë i them zotit Basha, liria fiton gjithmonë. Sigurisht, por ju me këto dyshime që keni për zotin Basha, në qovë se a i nuk e zbardh, nuk na stjaron se qëfar problemi ka, nëse ka me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, a rezikon Partia Demokratike të lëngoj në muajt në vijim, qovë se nuk qartësohet situata? Nuk e mendoj që do të lëngoj, sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë një vënd, kuptohet, aleatin strategjik, dhe ata gjenë gjithmonë rrugët e tyre, kanalet e komunikimit. Me që jemi të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në 30 qershor e kam dhe një foto, Filip Riker do të vizitoj Tiranën. Në një farë mënyrë ai ka konfirmuar vizitën, ose të paktën lajmet kanë thënë që do ketë një vizitë dhe një takim me kryeministrin Rama. Është logjike që edhe lideri më i rëndësishëm opozitar, zoti Basha, të paktën de jure dhe de facto, të takohet me Riker. Deri tani nuk ka njoftim. Ju do të surprizoheshit, zonja Harxhi, në rast se Riker
nuk do të atakon dhe zotin Basha dhe çfarë mesazhi do ishte ky në raport me Partinë Demokratike? Patjetër do të surprizoheshe sepse normalisht duhet atakoj si duhet atakoj patjetër. Si logjik? Po normalisht duhet atakoj patjetër. Zotë Riker, zëmën sekretar Riker, duhet pa tjetër takoj kryetarin e partisë në opozitë. Dhe në rrasë, këtë takim nuk ndodhë, qëfar mesajë ju në nënkuptoni, deshifroni? Mesajët nuk janë të mira. Për kë? Për Bashën, apo për Partinë Demokratike? Nuk janë të mira për Zotin Basha, po Zotin Basha është një kryetar de facto, ju thash, jo de jur, de facto i Partisë Demokratike. Natyrisht që kjo do të, nuk do të ishte e mirë. Nuk do të ishte një sinjali mirë. Parë se të kalonë në publicitet, ju do të atakoni Filip Rikerin? Shpresoj që po. Di që keni një marrëdhënie emisore me të. Shpresoj që po. Dhe do ishte një mesazh i mirë. Dëgjoni, unë... Personalisht për ju, apo edhe për Partinë Demokratike? Natyrisht për Partinë Demokratike, në rrëth parë. Çdo veprim që bëjë unë sot, nuk bëjë veprim më si e ditë. Unë bëjë veprim për Partinë Demokratike. Pavarësisht që unë jam një antarë thjesht, por unë mendoj që mund të prodhoj shumë si një antarë thjesht e Partisë Demokratike. Mund të prodhoj shumë politikat, politik që i mungon Partisë Demokratike sot, që është hapja, bashkimi, konkurenca, debati dhe kthimi në një parti djathtë. Do e pyesim pjesën e dytë se çfarë do bëj Edit Harxhi për Partinë Demokratike, por për ta mbyllur këtë pjesë të parë që lidhet me garën. Ky le të themi qëndrim i fort, i ashpër që ju e keni ndaj Lulzim Bashës, është qëndrim edhe e personal, apo çfarë ka ndodhur? Sepse me sa di unë ju keni patur një marrëdhënie mjaft mirë bashkëpunuese me zotin Basha. Ku u prishët me të? Për shkak të keq drejtimit që ju mendoni ai bën Partisë Demokratike, apo ka dhe motive personale? Unë nuk jam prishur me zotin Basha. Unë vetëm kam ndaluar së folur, së biseduar me zotin Basha. Sepse nuk mendoj që mund të flas me dikë i cili kush është arsyeja, ai apo drejton, ju? Keq drejton parti në cilën unë kam milituar për 30 vite. Vetëm kjo është mesazh që mund të jarë. Nuk ka absolutisht asgjë personale. Në aspektin personal, unë nuk kam asgjë kundër Lulzim Bashës si individ. Kam kundër Lulzim Bashës si kryetari i Partisë Demokratike dhe drejtus humbës prej 8 vitesh i Partisë Demokratike. Me qenë se ndryshime në statut mund të bëhen, Zoja Harxhi, se është shumë e thjeshtë, në qoftë se do ta bësh një parti demokratike, mjafton të vendosësh vetëm një nen që kryetari që humbet zgjedhjet e certifikuar nga institucionet që ne kemi, ose ne nuk mund të kemi institucion as Partinë Socialiste as Partinë Demokratike. Ne institucione kemi KQZ-n, kemi kolegjin dhe këto që janë. Dhe kur hyn në një garë dhe ti pranon këto institucione, atëherë je detyruar të pranosh dhe verdiktin e këtyre institucioneve. Pse nuk ka gjë vështirë të vendoset në statut të partisë më të madhe opozitare në vend që kush humbet zgjedhjet largohet nga kryetari i Partisë Demokratike. Pse nuk vendoset kjo? Statutin. Nëse Zoti Basha 20 minuti për ta bërë. E kuptoj. Nëse Zoti Basha do ta ndryshoj statutin për të futur këtë nen, atë cilën unë kam propozuar në 2017 dhe ai nuk e futi, madje e hoqi nga statuti alternativ. Do të jem unë para, nëse do të jem delegate që do ta votoj këtë nen. Është një nen i detyrueshëm, është. Nëse nuk jeni delegate? Nuk jam e sigurt, sepse dhe delegatët i përzgjedh një komision i posaçëm. Pra edhe kuvendi do jetë... Natyrisht, kuvendi është i Lulzim Bashës, kuvendi nuk është i antarësisë Partisë Demokratike. Pra grupimi juaj mendon që s'do ketë vend në kuvend? Mund mos ketë. Që do të thotë asë në këshillin drejtues, asë në kryesi? Jo, në kryesi nuk po flasim për kuvendin kombëtar, a do të jemi delegat në kuvend kombëtar, sepse ka një rend përzgjedhje, është e përcaktuar në vendimin e kryesisë, se kush do të jenë ata që do të përzgjidhen për në delegat në kuvend kombëtar. Por nga ana tjetër, në qoftë se do të kaloj një nen i tillë, do të ishte një ndryshim i tillë, do të isha e para që do ta votoja. Madje në qoftë se do isha delegate, unë do kisha dashur shumë që të drejtohesha kuvendit kombëtar. Të drejtohesha në të njëjtën mënyrë siç janë drejtuar demokratëve gjatë zgjedhjeve. Dhe nuk e kam problem këtë gjë. Pra, ju po thoni zonja Harxhi që kandidatja për kryetar të Partisë Demokratike mund mos jetë delegate e kuvendit? Po, absolutisht po. Atë çfarë parti është kjo? Po çfarë po ju them? Jo, thoni ju se ju jeni pjesë e kësaj partie. Kjo është një qytetar. Kjo është një parti. Është nga jashtë. Kjo është një parti e cila është deformuar në përmbajtje, në formë, në thelb, është deformuar. Dhe deformimi i saj final është gjatë këtyre viteve të fundit. Por që është deformuar ideologjikisht, është deformuar strukturalisht në aspektin organizativ, administrativ, të burimeve njerëzore, mbi të gjitha të antarësisë. Shkojmë në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi se çfarë do të bëjë Edit Harxhi për të synuar atë që e nisi, pra kryesimin e Partisë Demokratike. Pas pak.
Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të intervistës me zonjën Edit Harxhi, ish-kandidaten për kryetaret e Partisë Demokratike, por njëkohësisht aspirante për këtë post apo jo zonja Harxhi, që do të thotë betejë juaj nuk ka mbaruar. Jo, sapo ka filluar. Sapo ka filluar, është një betejë e gjatë mendoni apo do të shumë shpejt do të shkoni, do të ta kërkoni këtë post? Si është prognoza juaj? Nuk e besoj, nuk e besoj. Të çfarë natyre? Për shembull, Partia Demokratike ka një sfidë në shtator me parlamentin. Do të shkojë në parlament sipas jush? Po, patjetër, jam e sigurt që do të shkojë në parlament. Nuk mundet në asnjë mënyrë të mos shkojë në parlament partia. Nëse Partia Demokratike nuk shkon në parlament në shtator, atëherë do të thotë që Partia Demokratike e vjet dryni njëherë për gjithmonë. Kush ja vë këtë dryni? Atëherë duhet mbyllet si parti, sepse nuk mund të ekzistojë më një opozit jashtë parlamentit. Jam e sigurt për këtë. Zoja Harxhi, ju thatë që edhe në kuvendin e 17 korriku do të jetë shumë e vështirë për ju, për zërat, nuk po them kritik, po zëra ndryshe, sepse çdo parti duhet të ketë zëra ndryshe dhe kjo besoj duhet të jetë... Në kritik, nuk ka asnjëherë zëra, anglezët e kanë kriticizmin të ligjëruar brenda në parti. Në rast se ju nuk lejoheni, do të ishe shumë e vështirë që ju ta vazhdoni të betejën në Partinë Demokratike. Jo, absolutisht, nuk është e vështirë, siç e kanë bërë deri tash. Unë nuk jam aktualisht... Më falni, unë aktualisht nuk jam antare këshillit kombëtar. Po, dakor, por si do të arrish në maj në Partinë Demokratike? Kjo është pyetja. Grupi PD do vazhdoj të punoj çdo ditë për të gjitha çështjet që janë me interes publik në Shqipëri. Pra, nuk ka asnjë arsye që ju të shkëputeni nga Partia Demokratike? Absolutisht, asnjë arsye dhe jo vetëm që nuk shkëputemi nga Partia Demokratike, por ne do bëjmë opozitë të fortë ndaj Edi Ramës. Jashtë parlamentit, por do bëjmë opozitë fortë. Pra është një aksion, le të themi, i koordinuar në këto dy shtylla, pra opozita juaj do jetë edhe ndaj Bashës edhe ndaj Ramës. Opozita jonë do jetë ndaj Edi Ramës, kuptohet, sepse ajo quhet opozitë. Në sensin që ndërsa ne do të jemi aty për t'i treguar Partisë Demokratike, për t'i treguar zotit Basha, ku shkel në betejat e tij, ku nuk mban premtimet, të cilat i jep dhe nuk i mban, që ndodh shpesh herë. Dhe do t'i kërkojmë natyrisht që t'jetë i përgjegjshëm dhe të tregoj përgjegjësi individuale për sa i përket gjitha veprimeve që do të ketë grupi parlamentar i Partisë Demokratike në kuvend, projekt ligjeve, apo edhe të gjitha aksioneve politike të Partisë Demokratike. Ne kërkojmë aksion politik të fortë, ne do të jemi aty për të kërkuar çdo ditë aksion politik të fortë, sepse është e vetmja mënyrë për të mundur Edi Ramën. Megjithatë, zonja Harxhi, ju në fakt jeni shumë e ashpër me zotin Basha, ndërkohë ka një perceptim që atë parti prej shumë vitesh nuk e ka lëshuar nga drejtimi Sali Berisha. Ju si përgjigjeni këtij perceptimi dhe a përbën sot Berisha një problem për Partinë Demokratike, duke referuar problemet amerikane? Dgjoni, zoti Berisha është larguar nga Partia Demokratike në vitin 2013, larguar nga drejtimi i Partisë Demokratike në vitin 2013. Ai mori përgjegjësinë për zgjedhjet 2013 së bashku me nën kryetar të partisë dhe u largua nga drejtimi. Ka qenë deputet i thjeshtë të Partisë Demokratike gjithë këto vite. Dhe vazhdon të jetë e tillë dhe nuk ka funksionet të tjera. Aq i thjesht nuk është, sepse në parlament ai e dominon madje edhe vetë kryetarin Basha. E dominon prezenca e Sali Berishës. Sigurisht. E dominon, kuptohet, gjithë erudicioni Sali Berishës. Nuk është se dominon XY-i, e dominon pikrisht Sali Berisha, sepse ai është kontribusi më i madh demokracinë Shqipëri, sot për sot. Një nga kontribusi më mëdhenj demokracisë shqiptare. Në përgjithësi. Dhe natyrisht këtë mund ta vënë në pikpyetje sot pas vendimit në ngrata. Absolutisht. Sepse unë referohem aty kontributi kontribut jo që ka minuar demokracinë. Dgjoni, kontributi i Sali Berishës në demokracinë në Shqipëri dhe në çështën kombëtare shqiptare është i pamohshëm. Kuptohet. Unë nuk mund të interpretoj në asnjë mënyrë për asnjë moment vendimet e departamentit shtetit, sepse nuk e di se si janë marrë këto vendime, nuk njoh dosjen. Edhe ne shohim ato çfarë kemi lexuar, nuk është se dim dosjen. Askush nuk mund të mohoj për asnjë moment kontributin e zotit Berisha në PD, por edhe në demokracinë shqiptare, duke filluar nga viti 90 këtej. Ndërsa për sa i përket parlamentit, natyrisht do të Berisha e dominon sepse është. Po çfarë do bëjnë në shtator Partia Demokratike me? E dyta, duhet kemi parasysh faktin tjetër që zoti Berisha nuk ka funksionin në Partinë Demokratike. Dini që funksioni i tij vetëm është funksioni që ati vjen nga një nen i statutit të partisë që është antar i Këshillit Kombëtar, që është antar i përjetshëm i Këshillit Kombëtar, si ish kryetar partie dhe si ish kryeministër dhe si ish president i vendit. Po, të njëjtin pozicion që do të ketë zoti Nishani kur ta largoj Lulzin Basha mbas disa javësh apo dikush tjetër.
sepse ka qenë president. Dhe ne të paktën i kemi futur këto. Unë bëra një luftë shumë të madhe në 2017-ën që të rifutej kryeparlamentarët. Po. Sepse ishin hequr kryeparlamentarët nga nga mandati i tyre i përjetshëm Partisë Demokratike në Këshill Kombëtar. Po. Kështu që dhe atëherë natyrisht ishte një bujë shumë e madhe, pse? Sepse atë gjithë mendonin sepse ishte gjitha thjesht për zonjën Topalli, që mund të ishte vetëm për zonjën Topalli, pse mos ishte vetëm për të? Megjithatë, zonja Harxhi, ka një le të mendim tek ajo që ju e thatë në fillim, do ketë zhvillime të vrrushme politike dhe perceptimi publikut që këto zhvillime lidhen me Sali Berishën, me Ilir Medën dhe me ish-ministra ose ministra të socialistëve nga kartit. Dhe me Edi Ramën, në qofë se do ta përmëndi, por gjithës si a i është sot një riu që paktën deri tani është edhe vlerësuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jo, takimet që ka patur. Jo, unë nuk shofë që është vlerësuar, unë mendoj që a i është bashkëpunëtor, që a i është bashkëpunus me SHBA-n. Por nuk shoh në një vlerësim shumë të madh për zotin Rama dhe për çfarë ka bërë ai. Pra, raportet e bankës botërore dalin, janë raportet të cilat dalin natyrisht në nën monitorim SHBA-s, nën monitorimin apo të fondit monetar. Janë raportet të cilat janë të përvitshme që dalin nën mbikëqyrjen e plot apo monitorimin e plot të përfaqësuesve të SHBA-s dhe të departamentit shtetit. Kështu që duhet kemi parasysh faktin që ju jeni shtetare e dini që kur je kryeministër padyshim që do jesh bashkëpunëtor me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu që në këtë moment le ta përjashtojmë Ramën nga një val amerikane. Jo, nuk e përjashtoj. Është vala amerikane që mund godas politikanë shqiptarë. Nuk e përjashtoj zotin Rama nga vala amerikane, përkundrazi. Unë mendoj që duhet jetë i pari që duhet jetë pjesë e kësaj vale. I pari që duhet largohet është zoti Rama, askush tjetër përveç zotit Rama, dhe pastaj mund të jenë 20 vende bosh për shumë të tjerë. Dhe ministrat e tij natyrisht, po zoti Rama është i pari që duhet të jetë në atë listë. Ai është bashkëpunëtor, por kjo nuk e bën më pak të mundshëm për të qenë pjesë e një liste. Gjithsesi ne rikthehemi asaj që është ajo që do të ndodhë me Partinë Demokratike në shtator. Ju mendoni që se ka edhe një perceptim tjetër që Basha për të treguar në një farë mënyrë që është pro-amerikan mund ta largojë Sali Berishën nga grupi parlamentar. Ju e besoni këtë perceptim apo është stisur nga aktorë të ndryshëm që dëshirojnë një lloj të krijojnë një lloj konflikti mes Bashës dhe Berishës? Dgjoni, unë mendoj që zoti Basha nuk është i zoti që të bëj diferenca dhe të marri kahje. Zoti Basha deri tani nuk ka ditur se si të veproj përsa i përket çështjes së zotit Berisha. Deklarata e tij ka qenë deklarata më e thatë e mundshme. Zoti Basha është larguar nga media përfundimisht, ka rreth 2 muaj, 1 muaj gjysëm, që mbas datën 27 prill që ai nuk është më në media prezant në asnjë vend. Më vjen keq ta them, por kjo nuk është normale, sepse është kryetari i opozitës, duhet marrë përgjegjësi për shumë gjëra që ndodhin përdit në vend. Zoti Basha nuk ka pasur një deklaratë direkte të tij gjithë të kohë, përveç se një nënshkrim diçka të shkurtër në Facebook, më duket, për rikonfirmimin e tij si kryetar Partisë Demokratike, mbas asaj që nuk ishte garë në 13 qershor, dhe zoti Basha është larguar nga gjithçka, nga gjithë përgjegjësitë që ka. Dhe zoti Basha nuk është, mendoj unë, i gatshëm apo dhe i aftë që të kuptoj që nuk flitet për ndarje midis SHBA-s dhe liderit historik apo ish kryetarit Partisë Demokratike këtu. Askush nuk i ka kërkuar dhe nuk mendoj unë që i kërkon zotit Basha të bëjë një ndarje, që të tregoj lojalitet ndaj një lëspan apo në një tjetër. Ai duhet kryeministri i arshëm, kryeministri i arshëm normalisht duhet veproj si kryeministri i arshëm, nuk ka aty që të marrë kaje për sa i përket. Se në fillim zoti Basha reagoi, tha jam surprizuar, në një farë mënyrë e mbrojti, por tregoj që marrëdhënia me SHBA-n do jenë të forta. Jo, deklarata e tij ishte deklarata më ambigu që mund të ketë ekzistuar ndonjëherë deri sot. Pra, kishte interpretim edhe andej edhe këtej. Pra, edhe kishte, domethënë deklarata e tij nuk ishte asnjë të shpeshtë, thonë shqiptarët. Ja, supozojmë që ju do të ishit kryetari i Partisë Demokratike. Ç'do të bënit ju me problemi Sali Berisha, se ai nuk është gjë e vogël, ai është shpallur në ngrata. Më falni, por unë nuk arrit të kuptoj. Ju si media po e stërolloni dhe po e bëni problem. Zoti Berisha nuk është problem. Zoti Berisha ka bërë një ndarje të procesit
të asaj të ati vendimi, e ka ndarë nga Partia Demokratika, e ka hapur një proces personal, por unë referohem qëndrimit amerikan. Dhe qëndrimi amerikan shumë i fort me persona non grata. Ju e dini aksionin e zonjës Yuri Kim me muaj tërë për emrin e një tomdoshi. Dhe tani të njëjtën gjë mund të bëjë edhe për emrin e Sali Berishës në rast të shkojë në parlament. Sali Berisha nuk është tomdoshi, dhe ju lutem. Duhet ta krahasoj zonjë Harxhi më. Edhe një paralele të këtij lloji. Nuk po vë paralele, por po marr parimin. Jo vetëm për tomdoshin, për Adriatic Llallën, për atë zotrin nga Durrësi, mos gaboj, ish kryetar e Partisë Socialiste. Pra, është parimi i Amerikës për persona të shpallur të tillë. Tani në rast se Berisha do të shkojë në shtator në parlament. Dëgjoni, zoti Mingën, do të dëshojm ambasadorin prapë të dalë. Unë kuptoj dëshirën tuaj për të parë natyrisht një absolutisht unë po pyet çfarë do bëni ju. Jo, për të parë natyrisht një arenë titanësh ku njëra palë titanëve tjen SHBA-ja dhe pala tjetër tjen shqiptarët, mundësisht Partia Demokratike, po kjo nuk do ndodhi. Dhe nuk besoj që duhet të ndodhi. Çfarë do ndodhë në shtator sipas jush? E para, zoti Sali Berisha nuk është problem, dhe unë nuk e kuptoj sepse e ngrini ju si problem. Jo, e kanë ngritur SHBA-ja, nuk e kanë ngritur unë. Jo, SHBA-ja nuk e kanë ngritur si problem, SHBA-ja kanë nxjerrë një vendim për të mos ta lejuar të futen territor amerikan dhe për të bllokuar. Ky është vendimi kryesor non gratas, ha? Kemi parasysh. Por ka arsye aty zonja Harxhi, nuk është kaq e thjeshtë. Jo, unë kam lexuar. Unë kam lexuar me shumë vëmendje të gjithë deklaratën e bërë nga sekretari vendimin e sekretarit Blinken. Dhe unë kuptoj se sa serioze është ajo deklaratë. Është jashtëzakonisht serioze, sepse unë lexoj edhe për terroristave në një deklaratë të tillë. Por unë nuk mendoj që ky përbën një proces, është hapur një proces penal. Unë nuk shoh që ti të hapur një proces penal. Jo, nuk është hapur procesi, jo. Nuk ka ndonjë dosje penale. Nuk, po as për Tom Doshin s'është hapur asnjë çështje, nëse ecim me këtë logjik. Po dakord pra. Pikërisht për këtë arsye po ju them që për sa kohë që Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk kanë marrë një hap tjetër, unë nuk shoh që ka ndonjë arsye pse ne duhet jemi më të zellshëm se çdo kush tjetër, sepse mund t'ju bjerë që mbas disa javësh t'u dalin non grata kryeministri i Shqipërisë, zoti Edi Rama. Po doli patjetër, më patjetër pse? Do thuhet, a duhet të qendroj kryeministër apo jo? Dhe jam e sigurt që gjysma e medias do filloj dhe të përsëri të flasë dhe të thotë që nuk duhet, mund të jetë, mund mos jetë kryeministër. Okej, jam dakord me këtë që ju mendoni, por ky është dhe unë nuk arrit kuptoj pse qyetar, pse politikan, përfshirë dhe ju, duhet mbani kaqan. Ai është në çonse ai Berisha ka një problem me SHBA-n, është problemi i tij. Jeta vazhdon edhe pa Berishën, edhe pa Ramën, në rast se nesër Rama do të shpallë në ngrada. Kështu që un jam ndër ato politikanë në Shqipëri që un më një herë sapo doli vendimi për zotin Berisha, un hapa fushatën elektorale ato 2-3 ditë. Për zgjedhjet në Partinë Demokratike, un fola për fundin e tranzicionit në Shqipëri dhe në Partinë Demokratike. Un isha ajo që thash një projekt i ri, duhet të fillojë gjithçka nga e para. Duhet ketë një ri më këmbje, duhet ketë një ri ngritje. Biles tani kam arritur deri aty sa që them rithemelim të Partisë Demokratike. Po, ndërkohë shohim zotin Berisha poston çdo ditë videot e 91-shit, 97-të, 98-të. Çfarë do të thotë? Ka deklaruar që do rikthehet në kryet PD-s. Dgjoni, zoti Berisha, jo, nuk e besoj sepse zoti Berisha është në një është në një moshë që unë personalisht nuk e besoj që zoti Berisha do kthehet në kryesi, sepse kam biseduar vetë me të dhe ai e ka bërë publike këtë fakt. Po çfarë janë këto mesazhe atë? Jo, që ai ka folur vetë pikrisht në lidhje me atë që ai është ka bërë një ndarje. Tani se si ai po e rishikon të gjithën në dritën e vendimit që ka dalë nga SHBA-ja, kjo është diçka tjetër sepse unë nuk kam biseduar me të për këtë çështje. Pyes pak çfarë ndodh sipas. Por duhet ju them që unë kam bërë kërkesë, kam bërë thirrjen për një fillim të ri të Partisë Demokratike. Dhe fillimi i ri do të thotë që ne fillojmë gjithçka, ne rithemelojmë partinë, ne ringrihemi, ne nuk kemi probleme me këto kancelaritë e huaja, ne nuk kemi probleme me SHBA-n. Nuk kanë probleme të bartura. Ky rifillim i ri do të ishte edhe pa Lulzim Bashën apo me të? Sepse ai në farë mënyrë ju ka bërë thirrje dhe ju pasi fitoi. Lulzim Basha nuk ka bërë thirrje. Po? Lulzim Basha ka folur para një herë tani. Lulzim Basha është zhdukur prej disa javësh. Dhe nuk e shef dhe nuk e di njerëj dhe nuk del diku. Çfarë do thotë ku nuk është në Shqipëri? Nuk e di se ku ndodhet. Nuk e di se ku ndodhet. Ka gjithë këto ngjarje politike në Shqipëri që po ndodhin për Shqipërinë dhe në Shqipëri dhe nuk ka absolutisht asnjë reagim. Asnjë reagim. Reagimi vetëm që kanë dëgjuar janë deputetë Partisë Demokratike, të listës Partisë Demokratike që dalin dhe lexojnë para podiumit të partisë një deklaratë që kanë të bëjnë me zgjedhjet, me masakrën zgjedhore. E fundit ishte kjo e dieshmja e sotshmja që u bë për Këshillin Evropian, Këshillin Evropës.
Por nuk kam parë absolutisht asnjë reagim, zoti Basha nuk reagon më. Kështu që nuk ka bërë thirrje, sa ai nuk ka më thirrje. Ai kuvendin kombëtar e ka thirrur për mua për të bërë përçarjen e fundit, për të bërë përjashtimet e fundit të radhës. Janë përjashtime të radhës to që do ndodhin. Përjashtime, por ju thatë që do të qëndrojnë në parti. Unë do qëndroj, unë jam antare, se mua nuk më heqëri si antare. Si antare nuk më heqëri të drejtën. Ai do largoj natyrisht, ai do largoj ata të cilët kanë poste ende në Partinë Demokratike. Mund të jenë nga kryesia, mund të jenë edhe ata njerëz të cilët kanë qenë mbështetë të zotit Berisha dhe ne nuk e dimë këtë gjë. Do të ndodhin gjëra të tilla. Kemi një fakt, një të lutem da regjia një tabelë të publikuar në media, në fakt dhe me sa jam informuar, është një tabelë zyrtare në Partinë Demokratike ku është dhënë objektivi për të gjithë drejtuesit kanë mbështypjen të qarqeve dhe pjesa më e mirë e tyre nuk e kanë arritur objektivin e rezultatit në 25 prill, duke nisur që nga Xhelal Mziu, i cili ka 8200. Po, këtu mungon emri i parë, më falni, këtu mungon Lulzim Basha. Po kryetari mbase nuk e ka. Çto më thon kjo po kryetar? E dini ju që kryetar ka shkrirë degën e PD-s, degën e Tiranës. Në 2014 është shkrirë dega e Tiranës, ajo degë historike që ka ekzistuar për 91-shit, është shkrirë me vendim të Lulzim Bashës. Çto më thon, është shkrirë, nuk ka Partia Demokratike. Jo, Partia Demokratike s'ka degë të Tiranës. Jo, nuk ekziston më dega e Tiranës. Nuk ekziston më ajo degë historike, sepse ai në atë kohë ishte ende kryetari bashkisë. Do mendoj që duke qenë kryetari bashkisë ai do mbulonte edhe Tiranën. Ai u largua nga kryetari bashkie. Pra ju po thoni sot nuk ka jo, nuk partik, dek, Partia Demokratike Dega Tiranës nuk ekziston më prej vitit 2014. Prandaj un do t'i bëj një kërkesë, e gjitha kjo duhet të fshihet dhe në kryet listës duhet të jetë Lulzim Basha dhe Lulzim Basha minus sa vota në rang kombëtar, un po i them që janë minus 65.000 vota në rang kombëtar. Sepse Partia Demokratike ka marrë 625.000 në këto zgjedhje, dhe për të arritur 2013-ën i duhen 689.000 vota afërsisht. Janë afërsisht 64.000 vota. Zoja Harxhi, megjithatë, dhe për këtë duhet jetë minus 64.000 vota Lulzim Basha i pari. Dhe për degën e Tiranës ai duhet jetë përgjegjës kryesor. Dhe jo as Jurida Tabaku, as Alfred Rushaj, as Agron Shehaj në asnjë mënyrë, sepse ka qenë ka marrë afërsisht ka 1100 vota më tepër. As Belind Kolliçi, as Albana Vokshi, këto nuk mund të jenë pas nuk mund të konsiderohet që këta të jenë ti faturohet këtyre përgjegjësia për Tiranën. Absolutisht. Ata bën sa çmundën me një fushat prej afërsisht 40 ditësh. Zoja Harxhi, flitet që do ke, ose jo flitet, por Rama e ka hedhur idenë bashkëpunimit me kryetaren e Partisë Demokratike për një bashkëpunim ndërinstitucional në rast se gjykata kushtetuese në një farë mënyrë certifikon vendimin e parlamentit, do të thotë që vendi do të ishte pa president dhe majoranca është prerë gatshme që t'ia jepte mundësinë opozitës për të ofruar kandidatura dhe për të bashkëpunuar në këtë proces. Mendoni që duhet këtë bashkëpunim mes dy partive në këtë pikë për shembull, me që jemi tek diçka konkrete, se pastaj bashkëpunimi mund të jetë më i gjerë. Pjesën e presidentit unë nuk jam e sigurt, por duke pasur parasysh që zoti Rama disa herë është përpjekur që të joshi kryetarin e Partisë Demokratike që prej 2017-s dhe këtej, unë mendoj që do të ishte vrastare për PD-n që të hynte në një bashkëpunim qeveritar me Partinë Socialiste dhe nuk e shoh arsyen pse ka mohuar Rama. Nuk e kuptoj arsyen pse duhet Edi Ramës një bashkëpunim. Nuk e ka planuar asnjëherë që kam folur për bashkëpunimin. Për presidentin, ju them të drejtën, unë nuk e kam dëgjuar, po duhet keni parasysh një gjë. Mbas zhvillimeve të vitit 2003, ka pasur një dakordsi atëherë edhe midis zotit Nano dhe zotit Berisha për presidentin. Pavarësisht që në atë kohë presidenti që u zgjodh një figurë nga të dyja palet, që ishte përbashkuese të dyja palëve, mendoj që ishte mjaft i anshëm. Por këto ishin përzgjedhjet asaj. Megjithatë, nëse ka një gatishmëri nga majoranca për një figurë të pranueshme nga opozita, duhet përfshihet opozita në këtë bashkëpunim apo siç thot zoti Basha kur bashkëpunim me Edi Ramën? Dgjoni, bashkëpunim me Edi Ramën për sa i përket qeverisjes. Jo qeverisje, është kot. Nuk po, kjo nuk e përket, se vetë majoranca ka përjashtuar. Duke përfshirë këtu dhe presidentin e Republikës, unë nuk besoj se duhet kemi ndonjë problem me presidentin e Republikës, po të jetë një figurë që pëlqehet nga të gjitha palët, një intelektual i shquar në Shqipëri, që të dyja palët bien dakord, një intelektual i cili është i paanshëm. Dhe ka të paanshëm. Ka njerëz që janë të paanshëm edhe sot, që do qëndrojnë mbi palët,
Natyrisht që nuk shoh arsye pse mos pranoj, do të ishte në interes Partisë Demokratike. Unë kam thënë bashkëpunim me qeverinë e Edi Ramës vetëm për çështje të karakterit kombëtar, vetëm për interes kombëtar. Çështja e presidentit është çështje interesit kombëtar. Dhe megjithëse ju tashmë nuk jeni vetëm një kandidate, ish-kandidate, po jeni Edit Harxhi e cila besoj këtë etudhje do ketë gjithnjë më tepër. Do të jem shumë vokale, do të jem shumë vokal politik. Keni një qasje, një, le themi, një qëndrim ndaj presidentit aktual, si është për ju Ilir Meta si presidenti i Republikës? Dëgjoni, unë kam punuar me zotin Meta një kohë relativisht gjatë në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Dhe si ministri i jashtëm mund të them që ka qenë një ministri i jashtëm perfekt. Po si president? Nuk jam unë ajo që mund të bëj gjykimin për një president, është pozicion shumë i lartë për të gjykuar. Unë mund të gjykoj si qytetare. Dhe jam një njeri që ka marrë pjesë në protestën e 3 marsit vjetë, për shumë, këtë mund t'ja u them. Një protestë organizuar nga presidenti, në atë kohë për të mbrojtur kushtetutën. Nuk mendoj që majoranca ka pasur, ka bërë hapin e duhur për ta shkarkuar zotin Meta me kaq urgjencë. Duhet ishte pritur që e gjitha të ndodhte në një parlament bipartizan, si që të jetë parlamenti i shtatorit, për të diskutuar në lidhje me të gjitha çështjet që u hodhën në një komision hetimor, që ishte një komision hetimor me i përbërë nga deputeta apo i kryesuar nga deputetët, cilët natyrisht mandatin e kanë të cunguar për të marrë vendime kaq të rëndësishme për një në një moment të tillë para zgjedhjeve të ardhshme, por mendoj që natyrisht në disa qëndrime, zoti Meta duhet kishte mbajtur një staturë më të fortë presidenti, sidomos në periudhën parazgjedhore dhe sidomos në lidhje me marrëdhëniet me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe një, meqense jemi tek minutat e fundit, zonja Harxhi, ju thatë që gara me Lulzim Bashën ose sfida juaj për kreun e PD-s do të jetë më afër se një 4 vjeçar që parashikon mandati i kryetarit. Që do të thotë kjo? Do të ketë shumë shpejt? Unë mendoj që do ketë zhvillime të forta në Shqipëri. Edhe në PD? Po, edhe në Partinë Demokratike, mendoj që do ketë zhvillime të reja. Që lidhen me fatin e Lulzim Bashës, apo? Nuk mund t'ja u them këtë gjë, sepse unë nuk mund bëj Kasandron tani, por mendoj që do ketë zhvillime shumë të mëdha në Shqipëri dhe në rajon, dhe nuk shoh që kjo qeveri do t'i kaloj 2 vjet. Qeveria e zotit Rama do të jetë një qeveri që do të ketë fatin e qeverisë ish-qeverisë Maqedonisë para disa vitesh. Dhe do të shkojë vendi zgjedhjet parakoshme, po thoni? Po, vendi do shkojë zgjedhjet parakoshme, po më parë do duhet patjetër të ringrihet opozita shqiptare. Partia Demokratike do duhet të ringrihet nga themelet. Dhe këto nuk mund ta bëj Lulzim Bashën. Kjo ringritje është sfida juaj. Është ringritja është sfida ime, rithemelimi, rikonceptimi ideologjik i partisë, një parti e djathtë, një parti konkurente dhe ku hapet dhe bëhet bashkimi të gjitha vlerave dhe figurave të gjitha korave. Edhe një pyetje që besoj është në të mirën e Partisë Demokratike. Shohim një Parti Demokratike, pavarësisht kush është lideri, Zoja Harxhi, që ka shumë vite që arrin ose me shumë vështirësi arrin të marrë vota në qytet dhe merë më shumë në zonat rurale ose më pak të zhvilluar se sa qytetet e rëndësishme të vendit. Si është e mundur kjo? Dhe çfarë duhet të ndryshojë? Për shkak, ndoshta nuk e di nëse ju, se s'më kujtohet nëse bëta apo jo fushat, por më bëri shumë përshtypje fushata Lulzim Bashës kërkonte postën e kryetarit të Partisë Demokratike nga Paskuqiani. Dhe nuk zua të paraqyqoj, por një parti e këtyre niveli, e këtij niveli, pse ka mbetur me këta tifoz në një farë mënyre dhe qytetet e mëdha të rëndësishme vijojnë të mbeten domenin e smajtës. Qoftë Partia Demokratike performoi jo keq në Tiranë këtë radhë. Po. Në 16 mandate nuk janë pak. Po. Për Tiranën. Unë shpresoja shumë që ne do të arrinim 18 mandate, ju them të drejtën. Por ja u thash, ju thoni pse nuk performon mirë në qytete? Nuk ka deg. Ne nuk kemi deg në Tiranë, e kuptoni? Ne i çojmë deputetët. Ka kryetar, domethënë. Po pikërisht nuk ka një kryetar për Tiranën. Ne i çojmë deputetët, këta deputetë që u vënë në listë, u dërguan të punojnë vetëm 40 ditë para zgjedhjeve, që është një afat shumë i shkurtër kohor. Koordinator nuk kishte në Tiranë, kishte vetëm kryetar degësh, madje kishte edhe deg të cilët ishin pa kryetar dhe u vendosën kryetar, u komanduan kryetar për momentin. Jo vetëm Tiranë, edhe në qytete të tjera. Ky është historia me Sukthin në Durrës. Historia me zonat të tjera në Durrës, keni historinë Elbasan, pa fund kam Vlorën, po kështu me situatat të tila. Pra, duhet ju them që mungon organizimin, rrath parë. Kjo organizim ka humbur në këto 8 vite, krejtësisht. E dyta, Partia Demokratike nuk është më partia shtresës mesme.
dhe unë kam thënë këtë kudo, ne duhet ta kthejmë shtresën e mesme dhe rinin Partinë Demokratike. A e keni parë selinë e partisë se si është? Shkoni shifni tani. Të gjithë djemt dhe vajzat janë në shesh. Në qendër të Tiranës, duke parë ndeshjet e futbollit, a nuk mundet që ne në gjithë atë oborr aq të madh Partisë Demokratike na të ftojmë rinin dhe të bëjmë ca happy hours për rinin, për rinin, për forumin rinor të Partisë Demokratike që të mblidhen të rinë gëlojnë, sepse aty është një seli e dezertuar. Da. Aktualisht. Shtresa e mesme mungon. Ne jemi të akademizuar, zoti Minga. Ne e mbani më në parlamentin e 91-92. Po. Jo vetëm. Jo, e qartë, e qartë. Partia Demokratike është, bërë një Zoja Harxhi, e dini shumë mirë, fitosh zgjedhjet duhet të fitosh qytetet e mëdha. Besoj kjo është fida. Jo, dëgjoni, unë nuk kam Tirana, asnjë gjë. Durrësi, Elbasani, jo, Korça. Dëgjoni, unë kam respektin më të madh për atë demokrat qendrestar që janë sot qendrestar, se janë qendrestar. Janë njerëz me shumë vlera që kanë 8 vjet që qëndrojnë. Dhe që përsëri mundohen që të kenë shpresë, pavarësisht që besimi ka humbur. Po. Dhe unë për ullem para tyre dhe këto ja u kam thonë gjatë gjithë saj periudhe, sepse janë të rrallë. Por, keni parasysh, shtresa e mesme i shef zhvillimet nga largë, pse? Sepse ne i kemi larguar shtresën e mesme. Ne nuk bëjmë më forume, si që bëhesh njëre një kohë. Kopi, soli një risit madhe ku bëm forume, jo vetëm ata në tartë kopit, po dhe shumë më gjërë me specialistë të fushës. Ne nuk thrasë, a u bënë një forum për akademikët? Gjatë fushatës nuk u bë. Unë po ju them, Partia Demokratike nuk nxori program elektoral, unë nuk pash as nga Rama, as nga Basha, program elektoral të printuar. E kërkova nga të dyja palët dhe nuk gjeta një program elektoral. Më thonin ka shkuar për print, më thonin njerëzit e mi në Partia Demokratike. Çdo më thon ka shkuar për print deri ditë të fundit. Pse nuk është i botuar programi? Unë jam njëri i librit. Dhe shumë të tjerë si puna ime. Unë duhet të lexoj programin, sepse për mua ekonomia nuk bëhet vetëm me taksën e 6-9%, që edhe ajo është diçka që është futur nga Sali Berisha në vitin 2005. Ekonomia do prodhim. Atëherë si do të arrisim prodhimin e? Duan mekanizma për këtë. Pikrisht për këtë arsye unë do ja çivja programin e partisë time. Zoja Harxhi, të falenderoj për këtë bisedë sonde, besoj do kemi mundësi sepse zhvillimet siç ju tha do të jenë të vrullshme, kështu që do të me kënaqësinë edhe tonën, po besoj edhe me mirë kuptimin tuaj, do t'ju kemi më shpesh në studio. Me shumë kënaqësi. Faleminderit. Ju faleminderit edhe juve. Të nderuar televizionistë, kjo ishte pjesë e parë e emisionit. Menjëherë pas hapësirës publicitare do të flasim për ato çfarë ndodhi sot. Në fakt s'ka negociata, por për shkak të vetos së Bullgarisë ndaj Maqedonisë së Veriut do të mundohemi të shpjegojmë për publikun edhe çfarë është ky kundërshtim i çuditshëm i Maqedonisë e i Bullgarisë në raport me Maqedoninë e Veriut, por që është bërë peng edhe për le të themi avancimin e Shqipërisë në rrugën e integrimit evropian pas hapësirës publicitare. Ministrat e jashtëm të vendeve të Bashkimit Evropian nuk vendosën një datë se kur do të mbahet konferenca ndërqeveritare për hapjen e negociatave mes Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë e Maqedonisë Veriut. Lajmi u dha nga ministra e jashtme portugeze Ana Paula Zakarias pas mbledhjes së sotme të Këshillit të Çështjeve të Përgjithshme në Luksemburg. Por 27 vendet anëtare e kishin deklaruar paraprakisht se Shqipëria ka përmbushur të gjitha kushtet e nevojshme për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare me Bashkimin Evropian. Despite all efforts, it was not possible to agree on the negotiating framework. Ne nisëm ditën me bisedimet për zgjerimin. Fatkeqësisht, pavarësisht të gjitha përpjekjeve tona, ishte e pamundur që të arrijmë një dakordsi për kornizën e negociatave dhe mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ne shpresojmë se presidenca slovene do të mund të arrijë në përcaktimin e datës. Perspektiva Europiane e Ballkanit Perëndimor është një pjesë etike e Bashkimit Evropian. Për Shqipërinë nuk ishte asnjë kundërshtim nga 27 vendet anëtare, por penges këtë herë u bë Maqedonia e Veriut pas vetos që i vendosi Bullgaria. We, as you know, the Portuguese presidency did its utmost to find a possible compromise. Presidenca portugeze bëri të pamunduren për të arritur një kompromis. Ishte shumë e vështirë, por e kuptojmë se është një moment i vështirë për Maqedoninë e Veriut dhe Bullgarinë. E kuptojmë që ende nuk ka ardhur koha. Mendojmë se duhet të gjejmë një zgjidhje kur të gjithë pjesëmarrësit të ndihen rehat në pozicionin që kanë. Ne ftojmë presidencën slovene të vazhdojë përpjekjet tona. Ne shpresojmë që të mbajmë konferencat e para ndërqeveritare me këto dy vende sa më shpejt të jetë e mundur. Vendimi i sotëm ka ardhur në kundërshti edhe me deklaratat para samitit të ministrave të jashtëm, të cilët kanë shprehur haptazi mbështetjen për përcaktimin e një date për konferencën e parë si një mënyrë
për të ruajtur kredibilitetin e Bashkimit Evropian në Ballkanin Perëndimor dhe si shpërblim i drejtë për reformat e ndërmarra nga të dyja vendet. Ndryshe nga konferencat e mëparshme, Shqipëria brenda dy viteve të fundit arriti të mposhtë skepticizmin e disa vendeve anëtare të cilët e konsideronin se Shqipëria nuk përmbushte kushtet për hapjen e negociatave të antarësimit, por kësaj here ajo ishte kurban i problemeve të Maqedonisë së Veriut, njësoj siç ishte ajo e Shqipërisë vitin e kaluar. Duket pra që Bashkimi Evropian çështjen e zgjerimit të Bashkimit Evropian e ka të lidhur ngushtësisht me këtë dyshe, pra është një binom që dëshiron të mos e ndaj, edhe kur Shqipëria nuk ka asnjë vot negative, me sa duket është e ka të lidhur fatin me Maqedoninë e Veriut. Për këtë do të diskutojmë në këtë pjesë të dytë, padyshim një lajm jo i mirë, sepse duket që edhe problemi mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut është një problem që ka dalë vetëm muajt e fundit, nuk ka ekzistuar më parë, por duket që në këtë mënyrë funksionon Bashkimi Evropian ku një antar i vetëm mund të ketë edhe pretekste të kësaj natyre dhe që të bëhet penges për procesin e zgjerimit. Për këtë diskutuar këtë temë kam të ftuar dy persona, me njëherë me prezantimin e tyre, së pari me zonjën Teuta Vodo, sekretare për marrëdhënie me jashtë në Partinë Socialiste. Mirëmbrëmje, mirëserdhe zonjë Vodo. Ne si që kam në studio, si dhe zotin Altin Gjeta, politolog. Mirëmbrëmje, mirëserdhe zotë Gjeta. Faleminderit. Tani si me ju zonja Vodo, duket që në një farë mënyrë është një lajm i mirë, po edhe i keq njëkohësisht. I mirë sepse Shqipëria nuk ka asnjë problem me blogun me 27 antarët, por i keq sepse ne jemi të lidhur me Maqedoninë e Veriut. Pyetja është, pse jemi të lidhur ndërkohë ku procesi njihet si pas meritës, kush ka merit shkon, pse Bashkimi Evropian e bën këtë lidhje kaq të fortë? Faleminderit. Është një pyetje me të vërtet e drejtë. Në fakt nuk ka një formulë të sakt, nuk ka një formulë matematikore për sa i përket paketave të zgjerimit. Ka pasur disa zgjerime BE-ja, e fundit ka qenë e Kroacisë në 2013-ën, ka qenë një vetmi vend që ka hyrë i vetëm në të gjitha historitë e tjera të zgjerimeve, ka qenë në paket. Mund të kenë qenë 2 vende, 3 vende, deri në 10 vende në 2004-ën me vendet lindore. Nuk është që ka një rregull të shkruar për sa i përket numrit ose nëse duhet të hyjnë 2 vende bashkë ose mund të ndajnë. Pa tjetër që edhe mund të ndajnë, vullneti i Bashkimit Evropian ka qënë që gjithësësi vëndet e Balkanit të mund të mos të fusë një nga një, dhe në fakt si që bëri me Kroacin, tashmë e ka ndarë kategorizimin, pra nga një rangë kemi Serbinë dhe Malinezi që është më javëndësuar, më pas Shqipëri, Maqedoninë e Veriut dhe më pas kemi Bosnjën dhe Kosovën që kanë problematikat tjera. Gjithsesi, ishte një lajm që pritej për fat keq, sigurisht që nga një ran, pa tjetër ne deri diku jemi të lehtësuar, si që edhe ju e përmendët, përse përket detyrave që ne kemi bërë, në fakt ishte hera e parë që të gjitha vendet anëtare shprehen dakord, ashtu si që sa është e vërtet që u votua edhe në parlamentin holandez pro hapjes në negociatave për Shqipërinë, dhe kjo është pa dyshim një sukses, të regon në mënyrë të qartë që nga para shqiptarët është më janë bërë të gjitha detyrat, por të regon nga tjetër gjithë kompleksitetin e familjes europiane dhe se si është duke funksionuar. Gjithsesi është një makineri në evolim. Nuk ka qenë në mënyrë, nuk ka qenë kaq kompleks. Edhe se ne do të kemi mundësi ta diskutojmë apo jo zoti Gjeta, se tani këtu është edhe çështje e sa duhet ndjehemi ne europian, pra a mund të rritet skepticizmi ndaj Bashkimit Evropian ku për një tek të Bullgarisë ndaj Maqedonisë së Veriut, ne më pas kemi një material që shpjegon arsyet për publikun. Tani për një tek të Bullgarisë ne të penalizohemi. Çfarë do të thotë kjo për vetë situatën? Si e gjykoni ju? Po kjo apo nuk është kaq e thjeshtë saqë e përmendun? Sigurisht nuk është kaq e thjeshtë, por vendimarrja politike përgjithsisht tek qytetarët transmetohet si perceptim. Po. Dhe perceptimi ka një rol jashtëzakonisht të madh në atë se çfarë dhe se si qytetarët i kuptojnë procese të tilla. Perceptimi që marrin qytetarët e Ballkanit Perëndimor, Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut në këtë rast, është se Bashkimi Evropian nuk e ka seriozisht
këtë proces. Gjasat që euroskepticizmi të rritet mes qytetarëve të rajonet Ballkanit Perëndimor të Rusi janë të mëdha që të rritet pra, të jenë më euroskeptik. Do. Gjithatë ndryshe nga zonja Vodo mendoj që Shqipëria nuk duhet të jetë shumë entuziaste. Pse? Për faktin se ajo i kreu detyra. Ka marr. Unë nuk mendoj që i ka kryer detyrat. Shqipëria edhe formalisht Komisioni Evropian për Shqipërinë ka dhënë rekomandimin pozitiv bazuar në disa kushte, disa kritere që ajo duhet t'i plotësojë paraprakisht përpara se të ulet konferencën e parë ndërqeveritare. E mendoj se në tërësi Shqipëria është mbrapa në këtë proces, veçanërisht ka probleme jashtëzakonisht të mëdha me shtetin e drejtës, që është një ndër kriteret kryesore për anëtarësinë Bashkimit Evropian. E mendoj nga kjo derivojnë probleme të tjera shumë të mëdha si korrupsioni, i cili është endemik. Ka raporte ndërkombëtare si Transparency International, të cilët shkojnë deri aty sa e cilësojnë Shqipërinë si një shtet kapur. Mendoj se përpara se ne të jemi entuziast që për faktin që ne morëm një po formale, por për shkak të një problemi bilateral mes Maqedonisë Veriut dhe Bullgarisë, nuk arritëm dot të hapnim formalisht negociatat. Mendoj se ne duhet të shikojmë tek problemet që ne kemi brenda Shqipërisë. Procesi i integrimit evropian nuk mund të shitet tek shqiptarët më si një proces i cili do të garantojë mirëqenie të menjëhershme për ta, si një proces i cili do të sjellë evolim dhe zhvillim substancial për vendin, por mendoj se ne duhet shikojmë që ta sjellim Europën brenda Shqipërisë. Ne duhet të punojmë për plotësimin e standardeve evropiane, jo si një qëllim në vetvete për të avancuar në drejtim të integrimit evropian, por për të rritur mirëqenien e qytetarëve shqiptarë. Je duke folur si Edi Rama, këtë thotë dhe Rama, biles madje herë shumë hera është kritik ndaj vendeve skeptike dhe thotë ne nuk na duhet të le themi rruga e integrimit thjesht për të qenë pjesëtar të familjes, por për mirëqenien e qytetarëve. Këtë thot dhe ai. Tani, mua më vjen mirë që u përmend Transparency International në fakt, sepse edhe sipas një studimi që janë duke kryer tani, nga 2013-a, Shqipëria është vendi i vetëm në rajon që ka avancuar me tre vende. Pra, në tre pozicione dhe përse përket kapitullit 23 dhe 24 për korrupsionin, për luftën kundër korrupsionit. Për luftën kundër korrupsionit. Po flas për një raport të publikuar, mjafton që të klikoni dhe nuk është që jam duke bërë propagandë këtu. Jo, po burimet duhet citohen. Transparency International, nga raporti fundit, mund të klikoni dhe të lexoni. E ka dizenjuar Shqipërinë shteti kapur. Mund ta klikoni në internet, më vjen shumë keq, po. Jo, s'ka gjë, thjesht për një lloj korrekcie për qytetarët. Është raport i publikuar, edhe qytetarët që punojnë djegin mund ta kontrollojnë vetë që është vendi vetëm në rajon që ka avancuar me tre pozicione, por gjithsesi, për sa i përket shtetit të së drejtës dhe korrupsionit. Tani kapitulli 23 dhe 24 që i përket drejtësisë, të drejtet e njeriut, pjesën e sigurisë e më radh, pra dy kapitujt që drejtohen i pari nga Ministria e Drejtësisë dhe i dyti nga Ministria e Brendshme, janë kapitujt e parë që hapen dhe të fundit që mbyllen për të gjithë vendet kandidate dhe janë ato më problematikët. Dhe më thënë, këtu kemi vende si Rumania ose Bulgaria që janë bashkuar BE-s, që në 2007-ën dhe kanë akoma probleme. Kjo nuk do të thotë patjetër që duhet të ngushëllohemi në thonjza ose duhet të gëzohemi sepse ka disa vende që gjithsesi kanë probleme, absolutisht jo, por patjetër që këto mbeten problematika shumë thella dhe që do jenë në fokus pa asnjë diskutim. Po, tani shikoj, Shqipëria, do ta themi këtë, mendoj që duhet të jemi të ndershëm që Shqipëria në gjatë viteve të fundit. Po. Ka dështuar të bëj progres të dukshëm në drejtim të integrimit evropian. Janë 8 vite kur nuk ka bërë asnjë hap substancial për para. Në 2014-ën ka marrë statusin vendit kandidat dhe pas pothuajse 8 vitesh nuk ka arritur akoma të ulet në konferencën e parë ndërqeveritare. Po, është përgjegjësia jona apo e BE-s? Pa diskutim, unë mendoj. Se këtu flasim pastaj tek qytetari që unë mendoj që nëse Shqipëria do kishte arritur të bënte hava substancial në tre shtyllat kryesore,
siç është kriteri politik. Po. Pra demokratizimi i vendit, lufta kundër korrupsionit, lufta kundër krimit organizuar, liria e shtypit, respektimi i drejtave lirive të qytetarëve e kështu me radhë. Kriteri politik, diversifikimi i ekonomisë shqiptare, bërja e saj konkurruese në rajon. Do të kemi parasysh edhe qytetarët shqiptarë do të kemi parasysh që në rast se Shqipëria bëhet pjesë e Bashkimit Evropian, do të jetë pjesë e tregut për Bashkimin Evropian. Dhe ekonomia shqiptare do të jetë e atill sa që të konkurrojë me ekonomi shumë të avancuara brenda Unionit Tregtar. E mendoj se Shqipëria është shumë larg arritjes së standardit. Dhe në shtyllën e fundit që është aki komunitar ose po përputhshmëria e legislacionit shqiptar madje evropian, sigurisht tu kemi bërë më shumë progres sepse është një kriter më formal që qeveria shqiptare, të gjithë qeveritë shqiptare në tërësi kanë implementuar ligjet pothuajse të gatshme që kanë ardhur nga Brukseli, por ka një problem shumë madh me implementimin e tyre. Me zbatimin. Mendoj se Shqipëria është shumë brava në këtë proces. Është jashtëzakonisht shumë brava, por t'ja vetëm një shembull konkret për ta kuptuar qytetarët se ku jemi ne. Kroacisë dhe nisë janë dashur vetëm 10 vite që të bëjë shtetë antarë me të drejtë plotë të Bashkimit Evropian. I ka hapur negociatat në 2003 dhe është bërë antarë me të drejtë plotë në 2013. Çfarë ka bërë Shqipëria në 8 vite të shkuara? Çfarë ka arritur? Pra, një shteti si Kroacia, e cila doli nga luftat përgjashme, nga shpërbërja i Jugosllavisë, me probleme shumë të mëdha brenda vetë, me korrupsionin, e dalë nga një konflikt civil, edhe nga konfliktet të hapura në fakt, edhe me Serbinë. Arriti për një periudhë kaq të shkurtër të bëndi një progres të madhë. Shqipëria është i vetmi vend në rajonin e Ballkanit perëndimor që nuk ka probleme me fqinjet, Denis. Nuk ka probleme me fqinjet. Maqedonia e Veriut, siç po vjet re, më fal. Në qoftë mund ta bëjmë pak më detajuar se është shumë e përgjithshme. Jo, nuk është e përgjithshme, nuk është e përgjithshme, shumë e veçantë. Maqedonia e Veriut, Denis, po bllokohet për shkak të një problemi bilateral me Bullgarinë. Përkundër Shqipërisë, gjithë vendet anëtare të Bashkimit Evropian në 3-4 vitet e fundit, në 3-4 samitet e fundit, kanë qenë pro hapjes së negociatave me Maqedoninë e Veriut. Ndërsa me Shqipërinë nuk ka ekzistuar ky konsensus. Po tani u arrit, çfarë bëm në një vit që u arrit? Asgjë, unë nuk mendoj që kemi. Atëherë është çështje çështje qasje atëherë. Gjeostrategjie, pa diskutim. Okej, atëherë nëse është çështje gjeostrategjike, ka qenë edhe për Kroacinë, ka qenë edhe për Sloveninë, ka qenë edhe për Greqinë dikur. Jo, e di pse, sepse nuk janë refuzuar 3-4 herë, as Greqia, as Kroacia. Nuk mund të refuzojmë Shqipëria, sepse realisht do humbte kredibilitetin Bashkimit Evropian. Okay. Do humbë ritmin. Jo, por doja ta mbyllja. Përfundoj të lutem që ta bëjmë edhe bashkë vizitim meqense. Pra, të gjithë fqinjet tanë kanë probleme të hapura me shtetet fqinje. Çka e pamundson integrimin e tyre në Bashkimin, sepse Unioni nuk do që të importojë probleme brenda. Është një nga kriteret. Pa diskutim. Dhe i vetmi vend në rajonin e Ballkanit që nuk ka probleme të tilla është Shqipëria. Ai si ka mundësi që ne nuk kemi arritur të bëjmë progres. Ndërsa vendet e tjera, përsa pavarësisht se kanë probleme me fqinjet, kanë arritur të bëjnë progres substancial në plotësimin e kriterëve për anëtarësinë. Zonja Vogël, si ka mundësi, është një fytyrë që ja bëri zoti. Është një fytyrë që duhet ta adresojnë. Unë kam ndjekur edhe reformën e drejtësisë në disa vende kyçe, siç është Shqipëria dhe Kroacia ose dhe disa vende të tjera që janë bërë pjesë e BE-s që nga 2004. Në fakt, po, ata nga një ran, pa tjetër i kanë ofruar Bashkimit Evropian disa shëmbuj si ish-kryeministra që janë çuar para drejtësisë, dhe kjo pa tjetër që ka ndikuar edhe në plotësimin e disa, qoftë edhe një skenari, të një imazhi të mirë, pra të një vendi që është duke luftuar me korrupsionin dhe me figura që kanë abuzuar në pushtetin, por nga në tjetër, kapitulli 23, për shembull, në rastin kroat, lë shumë për të dëshiruar. Pra, përpos disa shëmbujve, si që kemi ish-kryeministrin kroat, ose qoftë edhe në rastin e fqinjit tonë të Maqedonisë Veriut, që janë çuar para drejtësisë, janë publikuar në faqet e para të medjave ndërkombëtare. Dakord, nga ana tjetër. Po, në mënyrë janë kritere apo jo? Mund t'i quajmë kritere këto? Jo, nuk mund t'i quajmë kritere një rast. Ose në mënyrë qasje, pra, nëse në Shqipëri do vi një ditë do kemi
procese penale ndaj njerëzve kaq të rëndësishëm, atëherë ne do ishim më afër Europës apo jo? Do ishim patjetër sepse një rast i tillë pra është frut i një peme. Se ju po thoni që Kroacia nuk ka bërë ndonjë progres të madh, por ka treguar këtë shembull që është mjaftueshëm. Për shembull, është një shembull nuk është asnjëherë mjaftueshëm sepse s'mund t'i servirësh thjesht, pra një gjë është një rast i vetëm, qoftë edhe tregon gjithsesi, është një shenjë pozitive, por nga ana tjetër është më tepër se kaq. Pra, këtu bëhet fjalë për përputhshmërinë e legjislacionit të secilit vend me legjislacionin evropian dhe kjo nga ana tjetër për tu zbatuar është një sfidë më vete. Prandaj edhe nga ana tjetër mund të marrim gjithë skenarin gjeopolitik, pra rritja e populizmit në BE dhe fitoria e të djathtëve në shumicën e vendeve të BE-s që patjetër nuk e favorizoi Shqipërinë, por ashtu siç ishte edhe kjo gjithë lëvizje populiste të djathtëve edhe nëpër botë, jo vetëm në BE, patjetër nuk ishte një momentum i mirë. Unë mbetem gjithmonë me idenë që dekada që kishte shumë entuziazëm për BE-n ishin vitet 90. Ai ishte momentumi më i favorshëm, kurse dekadat e tjera patjetër që kanë pasur shumë sfida. Ja, leta ndjekim pak se si e shprehur me një status ministri i jashtëm Gjermana, sepse ne kur flasim për Bashkimin Evropian, gjithnjë na shkon mendja te binomi Gjermani-Francë, që kësaj radhe edhe Franca ishte në një farë mënyrë raport me Shqipërinë ishte shumë dashamirëse. Mendoj se çështja kryesore sot është të vërtetohet besueshmëria e Bashkimit Evropian në Ballkanin Perëndimor. Një vit më parë pas diskutimeve të gjata ne vendosëm zyrtarisht të hapnim negociatat për anëtarësinë me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Tani më ato duhet të fillojnë. Në Këshillin e Ministrave të BE-s do të diskutohet për fillimin e shpejtë bisedimeve për integrimin e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Vendimet e nevojshme janë nën hije nga konfliktet dypalshe. Komisioni dhe Qeveria Federale janë të mendimit se Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut kanë përmbushur pjesën e tyre të angazhimeve në mënyrë që ne të jemi në gjendje të fillojmë tani. Kjo ka qenë deklarata e ministrit përpara se të vendosej sot. Pra, duket që edhe presioni gjerman, madje është folur edhe për presion amerikan ndaj Bullgarisë, duket që nuk zgjidhi diçka. Tani pikërisht pra, kjo tregon edhe kompleksitetin e një bashkimi e këtij bashkimi vendeve, të cilët patjetër që kanë suverenitetin e tyre brenda kufive të tyre në republikat përkatëse dhe nga ana tjetër është ky bashkim ku duhet një dakordsi. Patjetër që shumë mirë u përmend edhe binomi Gjermani-Francë. Franca kuptohet mbajti një profil më të ulët, më të drejtë, sepse vetë presidenti Macron, duke qenë që në sondazhe nuk rezulton popullor dhe vitin e ardhshëm në mars do jenë zgjedhjet presidenciale dhe për momentin janë zgjedhjet rajonale dhe departamentale dhe ka një dakordsi midis vendeve që të mund të shfaqet më shumë në linjë të parë njëri vend ose një vend tjetër. Holanda, për shembull, ishte një nga vendet që ne e lexuam në media parlamenti holandez që votoi me radhë, pra Franca ndenjë më shumë në hije. Në hije kësaj radhe. Dhe kjo është dhe një dakordsi. Ishte strategji. Kjo është një strategji politike që bëjnë vendet të kyçe vendimarëse, siç janë Gjermani, Francë dhe Holland, pikërisht por nuk janë vetëm ato vendet kyçe, ka dhe një marrëveshje të heshtur edhe me vendet si Spanja, që qeveriset nga socialistët dhe nga vendet si Italia që nga një ran duhet ishin partnerët tanë dhe që të lobonin në mënyrë të hapur dhe shumë fort për ne, ndërkohë që dakordësia është që mbajnë një profil disi më të moderuar, disi më modest në mënyrë që mos i mbetet gjithë pesha vendimar se vetëm këtij binomi, por të ketë dhe një lloj heshtje nga vendet e tjera. Prandaj edhe të gjithë këta aktorë politikë që janë duke dalë me deklaratat hapura, pa tjetër që kanë një peshë kryesore, por pa tjetër që merren vesh me dyshtyre edhe për vendimin. Para se të kalojmë publicitet, ke së të pash në nuk ishe dakord me këto që tha zonja Vodo, në raport me procesin? I mëshoni faktit që ne jemi përgjegjësit kryesor se sa ne kemi probleme tani, unë mendoj që nuk. Jo BE-ja, po thonë. Absolutisht, unë mendoj që ne nuk kemi të ndershëm nëse ne vjojmë dhe flasim për problemin që ka Unioni, sepse ne nuk kemi asnjë lloj mekanizmi
se si do t'i zgjidhim ne ato. Edhe sigurisht unioni ka dinamikën e vet. Por a jemi në gjendje që të imponohemi, që të gjejmë zgjidhje? Ne jemi vendi që kemi trokitur tek dera tyre. Unë mendoj që ne duhet të shikojmë problemet tona. Unë mendoj që Shqipëria përsëri e theksoi. Shumë larg procesi. Po ta them, Denis, që nëse Shqipëria vazhdon në këtë ritme, do t'i duhen edhe 20 vite që të bëhet antare me të drejtat plotë të Bashkimit Evropian. Pas publicitetit e vijojmë diskutimin me këtë deklaratë që ju tha, pra, ka i shumë do duhen për qenë pjesë e BE-s pas hapjes publicitare. Rikthehemi në pjesën e dytë të emisionit, siç e thash, tashmë do ndjekim një material të shkurtër që flet për arsyet se publiku shqiptar në fakt nuk e ka të qartë çfarë është ky konflikt mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut. Dihej konflikti i madh mes Maqedonisë dhe Greqisë për çështjen e emrit u zgjidh më në fund pas shumë 25 vite në fakt kanë qenë negociatat mes dy shteteve me ndërmjetësimin e OKB-s. Dhe ndërkohë, tashmë në mënyrë krejt papritur, Bullgaria shfaqet me një pretekst, gjuhë në një farë mënyrë, duket si një pretekst banal, por që mund të fshehë shumë pas këtij preteksti. Ndjekim një kronikë cilat janë arsyet e këtij konflikti mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut dhe më pas rikthehemi me të ftuarit. Cili është shkaku i vetës së Bullgarisë ndaj Maqedonisë së Veriut? Bullgaria kërkon nga Maqedonia e Veriut të njohë njëtë bullgare në gjuhën dhe historinë e saj. Mosmarrveshja midis dy palëve ka të bëjë me çështje kulturore që kanë të bëjnë me gjuhën maqedonase dhe me komsinë e heroit Goce Delchev. Thuajse në të njëjtat diskutime, Maqedonia ishte edhe me Greqinë derisa arritën të zgjidhnin çështjen e emrit me marrveshjen e Prespës, duke ndryshuar atë në Maqedoninë e Veriut. Sofia zyrtare ka ndezur disa konflikte të moçme, duke kërkuar që shkupi të pranoj se gjua maqedonase është thjesht bullgarishte dhe maqedonasit janë në fakt bullgar. Argumenti është që kombi maqedonas u krijua në vitin 1924 nga Josip Broz Tito dhe Partia Komuniste e Jugoslavisë. Bullgaria pranon identitetin e ri maqedonas dhe gjuën maqedonase të krijuara siç thon pas vitit 1945. Dërsa para kësaj periudhe, Sofia pretendon se ato kanë pasur rënjë bullgare. Rruga e Maqedonisë së Veriut drejt Bashkimit Evropian kalon përmes Sofjes. Ne duhet të ulemi me njëri tjetrin dhe sinqerisht të bisedojmë për zgjidhjen e problemeve dypalshe, ka deklaruar presidenti bullgar Rumen Radev, vendi i të cilit në nëntorin e vitit të kaluar dhe ditën e sotme ka bllokuar hapjen e bisedimeve të antarësimit për Maqedoninë e Veriut. A ka shpresë për zgjidhjen e konfliktit? Tensionet dhe përplasjet mes dy palëve duket se nuk kanë zgjidhje, pasi të dyja palët nuk janë gati të heqin dorë. Qeveria maqedonase shpreson në një fitore të identitetit evropian, por dita e sotme ishte prova më e mirë se Bullgaria nuk është gati të heqë dorë. Një kronikë që flet për atë çfarë ka ndodhur, nuk besoj që ka shqiptar që nuk është sot i habitur, zoti Gjeta, po para se të kalojmë te problemet tona të brendshme, flasim pak për këtë konflikt të jashtëm. Tani, e para punës, çfarë na hyn ne për një çështje gjuhe, pse duhet bllokohet Shqipëria? Pra, është shumë absurde kjo që po ndodh me Bashkimin Evropian dhe besoj ka ardhur momenti, kemi arritur një stad si kulturor, si politik, për t'ja thënë dhe Bashkimit Evropian, ai ka një problem gjuhe Bullgaria dhe Maqedonia e Veriut dhe bllokohemi dhe bllokohet Shqipëria. Nuk ka shqiptar të logjikshëm që nuk habitet në këtë moment. Pse? Ashtu siç kishte Maqedonia. Sigurisht, dakord, edhe për ata. Që nuk kupton ishin të drejtë natyrë edhe ata. Diskutim, unë mendoj që është pa drejtë, sepse procesi i integrimit vendeve kandidate duhet bazohet në merit. Merit, kjo është thënë, jo duhet bazohet, kjo është thënë në antarët kryesor. Por strategjia e Unionit duket se është që Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut ti trajtoj si paketë. Po. Mendoj që kjo është e padrejtë. Mendoj që duhet të ketë një decoupling në këtë rast. Nëse vendet nuk arrin, nëse vendet pengojnë njëra tjetrën. Për arsye që nuk varen. Diçka të shtoj lutem. Se ky konflikt për çështjen e gjuhës mund të vazhdojë edhe për 25 vite, siç vazhdoi çështja e emrit. Tani ne do penalizohemi 25 vite? Për një periudhë të tillë mendoj që ajo do rivlerësohej, por unë po them që në këtë moment që Bashkimi Evropian duhet të mendojmë në mënyrë më strategjike. Duhet të respektoj vlerat për të cilat Unioni flet. Pra, do të bazoj procesin integrimit vendeve kandidate në merit, po. Në merit individuale, pa diskutim.
E mendoj që në këtë kuadër besoj që ka vend për diskutime dhe mendoj që Brukseli duhet të marrë hapa konkret. Nëse çështja mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë nuk zgjidhet në një periudhë afat të shkurtër, duhet vijohet me Shqipërinë, pa diskutim. Kjo është logjike. Pa diskutim. Dhe tani një koment lutem për këtë konflikt bullgaro-maqedonas. Po ky është një konflikt i vjetër në fakt, nuk është konflikt i ri. Sigurisht është bërë evident momentin që Maqedonia e Veriut është në një proces avancimi drejt integrimit evropian. Dhe Unioni Europian është bashkimi i vendeve sovrane. Pavarësisht se shumë studiues, edhe politikanë në Bruxelles janë munduar që ta paraqesin Bashkimin Europian si një organizatë e cila po shkon drejt një institucioni binacional, ku shtetet lëshojnë sovranitet në institucionet qendrore europiane. Në fakt kjo nuk ka ndodhur, veçanërisht në çështjet e politikës së jashtme të sigurisë, Unioni vijon të mbetet peng sigurisht i politikave të jashtme shteteve sovrane. Janë fusha ku shtetet ndërsi nuk denjojnë që të lëshojnë PD-n, sepse në fakt është edhe politika e jashtme dhe sigurisë, është edhe jep edhe karakter dhe identitet shteteve. Në qartë. Edhe Maqedonia e Veriut, më falni, Bullgaria duke shfrytzuar këtë kornizën e ngurtë institucionale të vendimarrjes brenda Unionit, e ka bllokuar Maqedoninë e Veriut. Mendoj që është e padrejtë, sepse hapja e negociatave është thjesht një fazë, nuk të bën anëtare të Unionit. Po. Mendoj që kërkohen shumë vite energji, jashtëzakonshme, ekspertizë, reforma shumë thella që t'i japin efekte të dukshme që vendi të ecë përpara. Dhe me metodologjinë e re që është implementuar tashmë në procesin e zgjerimit, kjo bëhet më vështirë sepse metodologjia e re parashikon që qofse nuk bën përpara mund të bësh dhe pas. Pa diskutim, pra nëse ka regres, bisedimet mund të stopohen, por edhe mund të kthehen mbrapsh totalisht. Okay. Zonja Vodo, diçka më tepër për këtë konflikt? Po, patjetër. Në fakt, para se të mund të shpjegoj këtë konflikt, po më kujtohet tani 2004, kur Romania dhe Bullgaria u lanë jashtë, dhe pati një zhgënjim total të qytetarëve rumen dhe bulgarë, duke përmendur që nuk na duan, dhe madje kjo doli edhe në faqet e para të gazetave, pra u ndjen të padëshiruar me radhë, dhe bëja aty u ndje deri diku nën këtë presion, dhe në fakt në 2007-ën ata u bën ato aderuan. Ndoshta duhet dalim dhe ne me 100-200 veta në sheshje ti themi bëja se shiko se po gabon, se nuk i kemi bërë ndonjëherë, po besoj ka ardhur koha për t'i thënë ca gjëra. Po, tani, problemi është që nuk jemi më asë në 2004-ën, asë në 2007-ën, do ishte mirë, sepse akoma Bashkimi Evropian ishte shumë entuziasm dhe zgjerimit, gjë që nuk është tani, dhe ky është dhe ai momentumi politik që ata e kanë shfrytzuar më parë, ndërkohë që ne mbetëm brapa. Përse përket këti konflikti, pa tjetër, unë kam pasur rastin që të mund të flasë me disa deputet Maqedonas, të cilët më kanë thënë që ndihen të fyer dhe që nuk kanë ndërmend që të cedojnë për sa i përket identitetit të tyre. Pra nuk e heqin dorë. Absolutisht jo. Që thot si çu tërhoqën në rastin grek, tani nuk do të rriqen. Absolutisht jo. Që thot kjo pengesë mund vijoj për shumë vite. Për pjesën e emrit që nëse ceduam për emrin dhe ka shumë politikanë Maqedonas që janë duke kritikuar ndryshimin e emrit, nuk kemi ndërmend që të mund të kompromentojnë identitetin ton sepse shkon përtej çdo lloj cedimi tjetër dhe çdo lloj kompromisi. Mendoj që për aq kohë sa duhet Bashkimi Evropian ta rishikojë vendimin për Shqipërinë? Absolutisht po. Mos ta ndaj të paktën Maqedoninë që të mund ta ndaj patjetër. Tani un besoj që do ketë një mirë kuptim, ne duhet të presim peskorrikun kur do jenë dhe zgjedhjet bullgare në mënyrë që të kemi një qeveri të re dhe të shikojmë nëse do fitojë partia që e nxori si problematik historinë konfliktin me Maqedoninë. Dhe nga ana tjetër duhet shikojmë pikë para rezultatin që të mund të themi diçka më konkrete, pasi nuk arriti dot Bullgaria që të mund të formonte qeveri, rezultati ishte tepër i ngushtë.
dhe jo pa tjetër qeveria e re që do vit mund ketë një dat, të njëtin vizion, duhet shikojmë edhe këtë pjesë, por ka shumë politikan bulgar të cilët kanë lobuar për vendet e Ballkanit dhe do t'i donin të shikonin në klubin e BE-s, edhe për të gjitha përfitimet që do kishte vetë Bullgaria. Këtu përmend që tregjet si Bullgaria dhe Kroacia eksportojnë shumë në vendet e Ballkanit dhe patjetër që intereson që të mund kishin dhe të gjitha ato lehtësira që ofron skenari që të jep një vend që ka hapur negociatën, në fakt. Absolutisht po. Atëherë, okay, meqense kemi 10 minuta, zonja Vota, nisim me ju me për ato që thot zoti Gjeta në raport me Shqipërinë. Pra, çfarë do të duhej Shqipërisë duke parë këtë konjunkturë që ka Bashkimi Evropian? Do të duhej një rast tipik i një ndëshkimi të fortë për të qenë më pranë Bashkimit Evropian apo diçka tjetër? Tani e para për të qenë më pranë Bashkimit Evropian, Europa është këtu në të gjitha sensat. Jo, jam dakord, por duke do të referuar rastit kroat që në një farë mënyrë e përshpejtoi, edhe pse siç ju thatë nuk e meritonte kaq shpejt, por dha shembuj dhe ata treguan që janë pjesë e Europës. Tani ne çfarë